Një val arrestime shtrazuan institucionin më të rëndësishëm të pushtetit vendor në Shqipëri. Denoncimi opozitës inicioi një proces në SPAK që do të çonte pashekurave Redi Molla dhe Mariglen Qato, si dhe do të hetonte në gjendje të lirë disa drejtorë të tjerë. Kompania që mban emrin 5D Construction, që për opozitën është një akronim i tokëfjalshit 5 drejtorët, u themelua qysh në vitin 2016 dhe ka një gamë të gjerë veprimi. Përfitimi i vjetra tenderave publik nga kjo kompani në Bashkinë e Tiranës, që për pronar faktik, sipas SPAK, kishte vetë drejtorët e këtij institucioni, ngriti një val të gjerë reagimesh publike nga opozita, e cila pak ditë më parë protestoi përpara ambienteve të Bashkisë së Tiranës, duke kërkuar largimin e Rion Veliajt. Kemi të arrestuar drejtues të lartë Bashkisë Tiranë, kemi dhe drejtues niveli 2, kemi nevojë që bëhet transparencë për Këshillin Bashkiak. Rion Veliaj foli publikisht për bashkëpunëtorët e tij vetëm pak orë pasi kishte lënë ambientet e QSU-s pas një ndërhyrje kirurgjikale, duke e përdorur këtë fabul në funksion të asaj që do të ndodhte edhe në vetë institucionin e drejtuar prej tij. U disa do duhet largoheshin nga organizata, sepse është më rëndësishme se sa një ose dy persona që mund të kenë probleme me ligjin dhe duhet t'i zgjidhin, por teksa zgjidhen ato probleme, duhet që organizata të vazhdojë përpara. Mirëmbrëma në Top Story. Organizata duhet vazhdojë përpara, transparenca aq më shumë, media më shumë misionin e vet, dhe kam kënaqësinë kem sonte në studio në Top Story Rion Veliaj, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kemi këtu Robert Rakiplari, mirëmbrëma, Lorenz Vangjeri, mirëmbrëma. Do të zhvillojmë në këtë Top Story një diskutim, do të përpiqemi të jetë gjithë përfshirës në të gjitha tematikat që prekin nga momenti i fundit, ato që nisëm në këtë insert, që është jenë e korrupsionit, SPAK-u, drejtorve, si gjendet kryetari i bashkisë në raport me këto zhvillime. Si gjendesh me shëndet njërë? Le themi që ka qenë një javë sfiduese edhe për shëndetin personal dhe siç e thash, edhe për shëndetin organizatës që drejtoj. Është një organizatë që ka 1000 gara në vit, pra në një vit kalendarik janë disa qindra, disa herë 1000, disa herë më pak se 1000, dhe ka një procedurë se si kompanitë garojnë, se si kompanitë ankohen në KPP, dhe sigurisht në 1000 gara apo në 11000 veta staf të Bashkisë Tiranës, ka një probabilitet që të ketë problematika. Dhe kjo është arsyeja pse ne kemi ndarë këto punë. Unë kam qenë ministër në vitin 2015 para se të kandidoja për Bashkinë e Tiranës, dhe mbaj mend takimin e grupit ton parlamentar, atë ishte deputet Xhiro Kastër, ku kryeministri tha, e kemi thënë fushat dhe ne do ta bëjmë realitet këtë historinë e reformës në drejtësi. Pra nga një vend ku prokuroria ishte Lavire Bulevardi, në një vend ku pasi dështoi me dhimbje barku rruga Durrës Kukës të hetoi, u shkarkua Dori Sollaku, në një vend ku jo vetëm bashkia, po çdo bashki, çdo qeveri, çdo ministër dhe çdo drejtor duhet t'i japë llogari nëse dyshohet. Ju uleni këtu dhe thoni që arritja juaj është drejtësia që arreston drejtorët tuaj? Ajo është korruptuar? Ajo është. Dhe unë pyeta për shëndetin moment par, pse vraponi të flisni për shëndetin? Siç e thash, pyeta për shëndetin sepse dua ta nis në mënyrë njerëzore për të konceptuar një bisedë e cila është e gjithëarsyeshme. Shiko, për shëndetin, në njëherë shumë prej nesh që ka një angazhim publik, i japin mend gjithë tjerëve, vini maskën, bëni vaksinën, bëni check-upin, bëni kontrollin. Edhe ndonjëherë harojmë vetë dhe Lenci po ngacmon dhe tha tamam se ai kputcari tha që kputcët e veta tha i lë për në fund edhe rrobaqepsi që grisit edhe arnat e veta. Kështu që e kisha neglizhuar veten prej kohësh. Ose s'kishe kuptuar nivelin e stresit që ke pasur këto kohë? Shiko, është një punë shumë e bukur, është një punë me shumë stres. Është një skuadër gjigante, pra me sa diun topi ka 500-600 vet. Tani imagjinoni 20 fishin e këtij numri. Do të them për këtë. Jo, 20 fish është 10000 punonjës bashkia tani? 11700 duhet të jetë bashkë me këto buxhetet për këto stafet e rritura e tjerë tjerë. Patjetër, patjetër. Po jam gati të flas për çdo temë, gjithsesi kam pranuar. Por unë besoj që mbas çdo sfide ka një oportunitet. Meqenëse pyete për shëndetin, unë me thënë drejtën, dhe pse dija për reformën në shëndetësi, i mbir para 5 vitesh lindi në spitalin publik, pra kisha aty le të them një shije të vogël. Ajo që kam parë në QSU-t është mbreslënëse, dhe këtë e kam thënë publikisht. Në momentin që ne ishim 7 pacient, ishte një pacienti që humbi jetën, kishte një sëmundje shumë të rëndë, dhe kur kuptojnë që mbi të gjitha prevalon njerëzilliku, s'po flas për sterilizimin, për kushtet e spitalit, po njerëzilliku.
Edhe vetëm ajo që kanë kërkuar në gjitha këto sfida është të ruajmë njerëzillikun. Si do ja bëjmë marrë një përgjigje nga shumë kollaj në një ambient toksik kur dikush sot vdekshë edhe etj etj, po unë besoj që Shqipëria si do ja bëjmë marrë nga ty një pyetje të drejtë, një përgjigje të drejtë për drejtë. Si e ti? Ti përsërim shkon te reforma në shëndetësi. Atëherë nëse do një detaj. Si u gjendet ti me apandesitin apo me tëmpin apo me çdo gjë tjetër? Mos i themi, ti sërish më thua si isha i përgatitur për sa e mrekullueshme ishte reforma në shëndetësi. Po të pyes ty. Grida, pak më mirë nëse do të shpejtë një detaj të çuditshëm. Ti e di që unë vete shumë shpesh në spital. Kam folur dhe i njoh të gjithë ata, kam folur me ata që quhen etrit e mjekësisë së sotme. Dhe më thanë një gjë shumë të çuditshme. Dakor, të zgjodhi spitalin publik. Do të thuash që ishte një pacient i jashtëzakonshëm. Jo, ashtu. Edhe ti. I çuditshëm, më them pak. Jo, them pacient i çuditshëm. Unë vetë do të kisha zgjedhur disa nga emrat, nuk po i përmend tani. Po janë disa erben të mrekullueshëm, atë disa Maksim të jashtëzakonshëm. Me radhë janë disa doktor të jashtëzakonshëm. Dhe çfarë buri Rion Veliaj? Nuk ishte zgjedhur ata, më thon ta etrit e mjekësisë. Nuk ishte zgjedhur ata më të mirë. Ishte dashur t'u jepte dorën dhe shansin disa mjekëve të rinj. Unë vetë u habita për këtë gjë, nuk e pranoj. Po ndoshta tom thjesht është e minore, Lorenz, edhe kjo është një çështje zgjidhje politike shumë e mirë. Sepse në politikë nganjëherë dhe Rioni është nga ata që tenton të ngjaj ndoshta një manual që ka krijuar në vetë. Ndoshta kjo është kontradikta më e madhe e tij. Vetëm këtë se prisja nga ty tani. Po, shkon dana. Këtë se prisja të gjejë një mënyrë që ta komplimentoje edhe që kishte ka zgjedhur këtë mjekun apo të mjekun tjetër. Do të zgjidhte tjetër gjë. Po të më thosh të mund, do të kisha rekomanduar tjetër gjë. Do më thash. Unë nuk do ta bëja. Po pra, po pse s'është kompliment ky? Se këtu s'ka faj fare zoti Veliaj. Zonj, më that cinik pak më parë. Aha. Më lejoni ta them që këtë gjë. Po këtë nuk e konsideroj. Nuk e pompoje, pompove ti që këtë që ka zgjodhi ai. Po, thoni e mirë vetë. Sepse jam më mirë, nesër do heq pentë dhe besoj që do jem. Okej, nisur nga kjo. Por ajo që do të thoja është që edhe doktor Endri, doktor Nesti edhe kryeinfermierja më dhanë një botë kuptim të një fushën që unë nuk e njifja. Pra e mbështesja si reform partisë tonë, qoftë sterilizimin, qoftë portalin, ajo të dëgjosh Aiden që ishte kryeinfermierja e cila tha: "Unë jam si një klotë që tha me 16 zojsh, kam 2 çuna dhe 14 goca. Dhe se cili për tyre është një njeri mbi të gjitha." Ne kemi shumë kollaj themi, po shky, po ta i, po se cili ka familjen e vetë, ka jetën e vetë, sakrifikon, asnjës është perfekt, se cili bën ato gabimet e veta, çështja është mos bëjmë faje. Kështu që në këtë sens, edhe reforma drejtësi që është në reforma drejtësi është anatemuar, por dhe ajo në drejtësi, të gjitha reformat janë anatemuar. Asnjë reformë s'është perfekte. Pyetja është, në drejtësi Shqipëria është më mirë apo më keq? Kur i thoshim lavire bulevardi dhe kur mbylleshin me diare, këtu nuk u mbyll se isha në spital. Përkundrazi, kur dola zbulova dhe problemi që kishte organizata ime, edhe tëmthin e vetë që duhet zgjidhte organizata ime, dhe në këtë sens them, shëndetësia është më mirë, drejtësia është më mirë, bashkia është patjetër më mirë. Patjetër që në shtetin tuaj arrin të zbuloj një korrupsion më të madh. Kjo është arritje për ju. Në 1000 procedurë që ka Bashkia e Tiranës, fakti që sot edhe për 6, edhe për 7, pra edhe për 1%, sot jo vetëm që si bëhet rezistencë drejtësisë, po sot dokumentat i çon gjitha Bashkia e Tiranës. Pra për çdo kërkesë prokurorit çohen të gjitha shkresat. Çohet i gjithë numri i kompanive që kanë garuar. Dhe unë besoj që kemi mbritur një ditë ku gjërat janë ndarë dashur. Pra asnjë prind që në shef sot nuk do donte që fëmia e vet, nëse pas nesër një angazhim publik, të trajtohej me sigurim sa nga mbrapa, të dilte partia jonë dhe e mbylli zërin e popullit. Pikërisht se ne nuk besojmë tek një kulturë ku ti e linçon tjetrin, ja bën gjyqin. Ligjet thonë që çdo njeri është i pafajshëm derisa të prezumohet. Tani më bëj një qartësim këtu. Flet gjithmonë partia jon, partia jon, partia jon. Tani do bëjmë një marrëveshje, le të themi logjike, se fjala është shumë evazive. Kur kapen me korrupsion, arritjen e ka drejtësia. Kur ata janë të korruptuar, nëse janë me një hetim dhe gjykim përfundimtar, sepse okay, sot janë në akuzë, po si janë, ju thoni që Rama thot që ata që kanë ngrënë kumbla, dardha, jo, tjere tjere, pra nuk janë tanët. Ndërkohë që arritjet e reformës janë tona, ndërkohë që ata që u korruptuan nuk janë tanët. Jo, nuk e kemi thënë. Ndërkohë që si zhvillohet kjo, do me thënë. Ma dje, po pyetja konkrete është kjo, nga i momenti insertit që e mbyllëm. Në fakt ju shkarkuat të tjerë drejtor kemi të dhe, mund bëjmë një lajmë a sa mundet, nëse ke shkarkuar të tjerë drejtorë? Ka pasur një, le të them, një zhvendosje edhe një zvendësim i disa zyrtarëve, edhe në nivelin e njësive administrative, kam pasur gjithë fundjavën, në fakt, ma e sa më lejoj shëndeti që të kaloja 2 ditë me gjithë njësit administrative, Tirana sot ka 27
njësi administrative, se cila për tyre të paktën këto urbanet janë më të mëdha se Lushnja, Berati, Saranda, Kuksi, kështu që dhe aty ka një diapazon të jashtëzakonshëm. Pra bëhet fjalë për çevirësur 1 milion e ca njerëz me 11700 veta. Dhe sigurisht që e kanë përdorur këtë mundësi për të reflektuar fillimisht për një rifreskim të stafeve dhe të drejtuesve që ndoshta i ke lëvizur nga vendi, nga këtu i ke çuar aty apo i ke shkarkuar? Mix, disa janë shkarkuar sepse e dim se kush janë shkarkuar, ka dalë në publik si emër. Le të themi ligji i jep tagër një drejtuesi politik për njerëzit që janë emërime politike. Kjo do thotë njësitë administrative kanë pasur 4-5 ndryshime. Ndërkohë që për njerëzit që janë stafe me status në punë civil ka një procedurë. Ashtu si për tenderat ka një procedurë në APP, në KPP, në gjykat. Ashtu si dhe për veprat penale ka një procedurë dhe them në këtë sens ka një dallim shumë të madh mes atyre që kur arrestohen drejtorët e bashkisë festojnë dhe thonë hajti dënojmë tani të gjithë dhe po atyre njerëzve që kur kanë vendime për arrest në shtëpi thonë poshtë drejtësia, nëse bëjmë këtë. Ne kemi thënë rrof drejtësia sepse unë jam shumë ndërgjeshëm me që më pyete. Unë patjetër që i njoh, i kam bashkëpunëtor, por ajsa kemi bërë punë të jashtëzakonshme për Tiranën. Po deshit i marr dhe me emra. Kur ke pas bashkëpunëtor si Taulanti që kanë bërë 40 shkolla në Tiranë, që kanë bërë investime nga liqeni, e ke pazarit, e ka laja, i keni bërë ju Zoti Velia, apo i ka bërë Taulanti? Një sekund. Këto shkolla ne qytetarët... Vetëm lërë të mbarojse... Jo, vetëm këtë fjetë... Vetëm për fuqin fizike, nuk e bëjmë do të... Jo, vetëm për këtë moment shkurtur, sepse... Ja, do të shpjegoj, e kuptoj. Është vetëm kjo gjë që qytetarët e Tiranës mi kanë votuar ju për këto, pra për shkollat, për pjesën e për ato që keni thënë për zotin Qato etj etj. Pra çështja është që këto merita i keni marrë dhe keni fituar dy mandate të tretin, domethënë keni fituar zgjedhje 3 herë në këtë vend. Kështu që në këtë kuptim, pra domethënë i keni ju meritat apo i kanë ata? Atë pari që është shumë skuadër. Nuk besoni që unë vë tulla, edhe pse në një herë për të ilustruar si mbillet një pemë jam prezant. Sigurisht që ai që drejton ka vizionin për të thënë kësaj Tirane që është 25 fishuar në sipërfaqe dhe që është 5 fishuar në numër popullsie nga Tirana ku unë u rrita si fëmijë, që në vitin 89-90 ishte me 200.000 banor, sigurisht duan 5 shkolla më shumë, 5 herë më shumë shkolla. Për faktin që fluksi më i madh janë familje të reja që vijnë nga provincat e Shqipërisë dhe kanë nevojë që të akomodohen. Dhe sigurisht vizionin dhe sigurisht komandën politike që patjetër ne na duhet shkolla Kosova të shpronësohet dhe ta marrë prap komuniteti dhe jo të privati për të bërë pallat, se e gjetën për pallat. Ju kujtoj që shkollën Beti Muçon kombinat e gjetën prapë për pallat. Ju kujtoj që shumë prej debateve që kemi pasur me Sami Frashin, me Partizanin, me Çajupin, sigurisht un kam mbajtur peshën e debateve politike dhe disa të tjerë kanë bërë punën fizike. Pra është një punë skuadër, dhe ajo që po të them është për punët që kemi bërë, kanë lënë një gjurmë të jashtëzakonshme në qytet. Edhe fakti që uin patjetër. Po flet nga Taulanti dhe nga Taulanti nga Redi që e mori Usilcin me 7 orë çoi 20 orë. Pra dhe nga Marigleni që betejat për inspektoratin e ndërtimit, ka qenë beteja kryesisht politike. Pra, pa tjetër bulevardi kishte 560 ndërtime pa leje. Por, në moment që dalin liderat e opozitës, për balë, kjo është më shumë se sa thjesht betej ndaj ndërtimit pa leje. Kjo është betej politike. Tek Astiri, ju kujtoj që patëm... Pra, ta kanë marë përsi përgjësi dhe politike, thua. Sa të marë. Tek Astiri kemi pasur 3 vjetë ngërqë. Ju kujtoj, Djegja Gomeve, Flamujt, bllokimit çdo mbasdite, konferencat për shtyp. Pra shumë prej këtyre betejave ishin betejë politike. Tani unë besoj që në jetë e para punës ka një parim biblik edhe kuranor. Ta hedhi gurin ai që është pa mëkat. Dhe kur shikon që disa nga mëkatarët më të mëdhenj janë të parët që hedhin gur, sigurisht lë një shije. Si ti thua, unë e di pse më godet ky portal, e di çka ka kërkuar që nuk i jepet dot, është e palishme. Pra unë e di fare mirë backgroundin e saj. Ka ndonjë mëkatar këtu? Jo, 1-2-3? Këtu jo. S'kemi pasur kur marrëdhënie. Nuk jemi bashkim asnjë të konsideruar mëkatar nga ana juaj. Pra, po, neve di, mund ta përgjigjeni. Po ju përgjigjem, rahat për të gjitha. Pra, se ne s'mbajmë barrën e tyre. Po ju përgjigjem, sinqerisht, është dalja ime parë në një ashtu dhe thash, nesër heq pein, pastaj jam në dispozicion të gjithëve. Po sot doja të vija këtu, se është fillimi i javës dhe doja ta nisja jo vetëm me akulpën, edhe kërkesën për ndjesë që ishte ajo fjalë e të shtunës, por edhe për t'i thënë vërtetat siç janë. Nuk ka njerëj bardhëzi. Kjo është rrugë që të gjithë janë të korruptuar, kjo është e pavërtet. Në 1000 punë të mira, nëse ka një punë që po dyshohet, thash, sa mirë që kemi një sistem drejtësie, që ky kryeministër që në ditën e parë 2013, derisa unë u largova nga parlamenti në 2015. Të kujtoj grida që në parlament dita e fundit dhe fjalimi i fundit që kam bërë, ka qenë për hapjen e ligjit të dosjeve, për të parë kush ishin sigurimsat. Unë si kryetar bashkie, apo Edi si kryeministër, sigurimsat që i rrin njerëzve mas fustani, poshtë çarçafit, e vrimë çelësit, nuk i kthejmë dot, dhe as mund të kthejmë. Po, tani, ajo që njerëzit kërkojnë është 11.700 vetë
ti duhet i dish përmend, unë këto nuk e bëj dot fizikisht, s'ma lejon as ligji. Dhe siç e thash, atë që më lejon ligji e kam bër, pra ku janë administratorët që janë emërtesa politike, siç e bën kryeministri për emërtesat politike, për administratën, bashkëpunim total me prokurorin, po pse prokurorët nuk janë njerëz prej mishit të gjakut? Ju kanë thirrur juve në SPAK? Jo. Çështje? Kurdo që të më thrasin, pra jam në dispozicion. Dhe askush nuk më pyeti. Domethënë, ato media që tipikisht e bëjnë këtë sport të baltosjes, të denigrimit, degenerimit tjetrit, e bën edhe kësaj herë. Po SPAK-u, SPAR-i është organizatë shtetërore shqiptare. Kjo do thotë që bashkia, SPAK-u, qeveria, parlamenti janë organet tona. Që edhe po t'ju pyesin thoni ju, çfarë keqe ka? Dhe për sa kohë që ne mund kemi pasur, ne mund kemi pasur një lidhje. Ju kanë thirrur apo jo është pyetja? Po pra, po kanë thirrur apo jo? Dhe nëse më thrasin, patjetër që do shkojmë, por është i shtetit tim. Shiko, është një organizatë që është krijuar në këtë drejtim. Sa ta mbaroj me që më pyetë. Sa ta mbaroj këtë vizion politik. Që kemi pasur për transformimin e Tiranës. Sot Tirana është ishte parvjet kryeqyteti evropian i rinisë, nuk të voton njëri kot, ishte kryeqyteti evropian i sportit, sot ishin gjithë ministrat e turizmit dhe bashkia drejton me gjithë imperfeksionet e veta, sot bashkia më model në Ballkan, vitin tjetër jemi kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe i dialogut. Tani, nëse ju mendoni që zana e malit i bën të gjithë këto punë, po nuk janë këta njerëz mëkatar, more, me të gjithë të metat dhe të mirat e tyre. Por asnjë prej nesh nuk është patmet dhe kjo histeria kolektive e sigurimit, e fletrufes, e përgjimit njerëzve, është diçka që ligji nuk janë një kryetarit bashkisë, nuk janë një as gazetarëve, janë një policisë. E qartë, dhe pra, qartë, pra monopolin e restriksionit, monopolin e ndalimit dikush të dikujt e ka vetëm policia qartë, dhe gjykata. Dhe sot gjykata dhe prokuroria janë komplet tjetër gjë. Janë komplet tjetër gjë nga përpara. Pra pendulumi shkoi nga një situatë ku askush nuk dilte përpara drejtësisë, në një situatë ku kryeministri, ministrat, kryetari i bashkisë dhe gjithë kjo mazhurancë e mbështet të punë. Okej, unë jam dakord me parashtrimin tuaj për sa i përket faktit që Bashkia e Tiranës ka ato që thoni ju, ka një standard tjetër nga ajo që ne kemi parë në përtimin, por për këtë gjë ju thash keni marrë, ke jeni në mandatin e tretë dhe jeni votuar vazhdimisht lart nga qytetarët. Ajo që mund të them unë është me qëse ju folët për këtë drejtësi të reformuar edhe për drejtësi që e besoni, është që unë këtu kam pash vendimin e gjykatës për marrjen e për që ka caktuar masat e sigurisë për ish drejtorët e bashkisë. Edhe çfarë vëre unë nga kjo, çfarë konstatimi vëre unë nga kjo, zoti Velia, është fakti që flasim për një standard, themi abuzimi të nivelit tjetër, pra një standard të përforcuar abuzimi. Pra këta persona, për shkak të flisnim që korrupsioni në administratë ishte që merre 20% që kujtë merre rushvetje etj etj, këta kanë shkuar në një nivel tjetër. Pra këta zotrin kanë. Kjo duhet provuar në gjykatë. Unë po them çfarë thotë dosja e kësaj pa diskutim, ata janë të këtu pyetja është aktorët politik. Shiko, ta mbajtën tre ditë si gardistët, jo vetëm pyetja për ty. Jo, nuk është e vërtetë. Aktorët politik. Jo, ata shkuan vetë. Ata shkuan komisariatet e tjera. Pra është një nivel komplet. Kjo s'ka diskutim, nuk po. Në 21 janar Berti vetëm të kujtoj një gjë se ke qenë media ose punoj atëherë në media që dha atë video. Po sigurisht. Dhe të kujtohet që 3 ditë nuk dilnin gardistët, shishull, një vetëm ta sqaroj. Nuk ka diskutim kjo pjesë. Nuk ja dalë dot me publiku e di këtë gjë. Po më le të mbaroj pyetjen, pra po flasim për një standard të përforcuar të korrupsionit, të abuzimit. Pra ndërkohë që thash edhe një herë që merre 20% apo etj. Këta zotrin kishin formuar, kishin krijuar një kompani ku ishin vetë, pra sipas SPAK-ut, po them, kishin krijuar një kompani që ishin vetë administratorë dhe kishin vënë një administrator atje, dhe që gjithë administrata e bashkisë ose një pjesë e mirë e administratës së bashkisë zoti Veliaj punonte për këta dhe merrnin tendera dhe këta pasaj i ndanin me bloqe me njëri tjetrin etj etj. Pra, për ta mbaroj. Çështja është përveç kësaj, pra, përveç se kjo është thash ky është dyshim. Un po i bëj një pyetje shumë thjeshtë dhe direkte. Në datën 27 prill të vitit 2023, ish kandidati që humbi zgjedhjet zoti Kliçi, ka bërë një kallëzim penal në prokurori dhe i ka bërë publike këto fakte që është prokuroria i ka shumicën prej tyre i ka certifikuar një pjesë prej tyre. Që nga ky moment edhe mëtej juve gjithë pyetjet që kam për ju sekretari bashkisë është çfarë se prokuroria ka bën punën e vet dhe ju keni prokuroria është bën dënimin penal. Ju vet çfarë masash administrative keni marr? Keni njësi auditimi në bashki, keni audituar këto tendera, i keni verifikuar, çfarë keni konstatuar dhe pse si keni çuar ju pasem mëtej në prokurori ose nëse i keni çuar. Po, gjithë dokumentacionin e çuar nga bashkia. Pra çfarë keni bërë nga ky moment deri mëtej? Bashkëpunim total me prokurorin. Më rezulton që jemi institucioni rekord që kthen përgjigje dhe jo përgjigje gjysmake ose përgjigje
përgjigje me hile, po përgjigje të plota. Në njerë të qojmë dhe më shumë informacion se ç'duhet. Mbaj mend zoti Dumani më kthen një përgjigje, thad, ore keni çuar këtë fashiku, po s'kemi kërku këtë, se keni çuar më shumë se ç'duhet, dhe e ktheu mbrapsht një fashiku që ishte i panevojshëm. Pra, zelli për bashkëpunim është diçka që nuk duhet vënë fare ndyshim. Mbulesa politike totalisht e munguar në të gjithë raste është diçka që duhet vënë fare ndyshim. Jo, pyetja bëhet besoj ishte jo përpara apo kur ata e hapën dosjen. Se kur e hapin dosjen ato të konfiskojnë dokumentat vazhdojnë. Po, tani pra, është bërë pasi është bërë ky denoncim. Se ju keni dalë pasur konfiskim dokumentash. Ju keni dalë keni thënë se bashkëpunim të plot. Ky është shpifje, më rezulton shpifje dhe do të jetë në gjyq këtë person që ka bërë. Prandaj është gjykata që i vërteton këto. Nëse shikon sot. Jo, masa administrative nëse shikon sot. Ka pafundsi akuzash nga opozita. Në fakt na rezulton që deri më sot, shumica dërmuese janë rrëzuar ose janë mbyllur çështje që kanë qenë të pavërteta. Kështu që këtë vendos gjykata. Nëse kjo është e vërtetë, do marrin dënimin e merituar. Nëse është e pavërtetë dhe e paprovuar, po mfal, po ju keni njësi, ju paguani aty për paguani në bashki administrat për të bërë parandalimin e këtyre gjërave dhe bëni auditimin e tendrave, keni bërë. Për këtë po flas. Për pra çfarë bëni ju në administrative? Për ta parandaluar ose për ta hetuar brenda vetes tuaj? Në bashkinë e Tiranës zhvillojnë vetëm për të dhënë një ide, zhvillojnë 1000 procedura në vit. Kjo do të thotë 30 në ditë, hiç ditë të pushimit. Bashkia e Tiranës prokuron dhe arkivol për njerëzit që janë të vetmuar dhe që dikush duhet t'i dalë zotë se s'kanë familje, siç prokuron dhe supe dhe tesha për njerëzit që janë në kushte rrugë, siç prokuron edhe asfalt, edhe ndriçues, siç prokuron edhe stacione autobusi, pra ka një gamë gjë, siç prokuron bankat. Dhe këtë jam duke të thënë që edhe prokurorët janë qytetarë të këtij qyteti. Dhe si qytetar këtij qyteti kanë shkollat më të mira për fëmijët, kanë dhe rrugët më të mira, kanë dhe këtë reputacion ushtritur dhe atyre vlera pronës. Por, në orarin e punës, detyra e tyre është që në gjitha institucionet të shofin për shkelje. Detyra ime që është të vazhdoj këtë punë dhe të bashkëpunoj me ta që të më ndihmojnë që organizata ime të jetë akoma më performuese. Kuptoj. Po them edhe një herë, diferenca. Vetëm një moment i ky. Diferenca është kjo. Televizioni juaj dha diçka që ne pam të gjithë, pra me plumba në mish, u vran njerëz në bulevard. Po. Diferenca sjelljes është që kryeministri atëherë i mbante gardistët për 3 ditë brenda, nuk dolën nga kryeministria. Diferenca e kryeministrit tim dhe tonit, pavarësisht bindjeve tona politike, është që me premtimin elektoral 2013-s, në këto 10 vite ka qenë një tërmet drejtësia, sepse pendulumi ishte komplet në pandyshkueshmëri. Sot pendulumi qartë as i kanë ndryshuar. Nuk ka diskutim, te konstatoj dhe unë, edhe çdo qytetar në Tiranë që pra, po, ai zotria te bllokoi urdhrat e prokurorisë, nuk i zbatoi. Jo, kurse, i tha lavire bulevardi. Po, jo vetëm, është më rënë bllokimi i urdhrave. Ne po flasim tani për këtë gjë. Mbi këtë standard që unë thash, keni një koment, pra, grita të lutem. Mbi këtë standard që unë thash, mbi këtë dosje që unë kam këtu. Dhe ku këta zotrinë merrnin tendera thash për një kompani që kishin themeluar vetë. Këto do duhet ta provojë prokuroria. Ke një mendim, kemi një dyshim në këtë moment. Ta shpjegoj si funksionon. Se pari ka të pavarësisht se ta shpjegoj si funksionon. Po e divulgon këtu. Mënyra se si funksionon. Derisa doli të thashë që ka disa që duhet hiqen nga organizata, që organizatat punojnë, në një mënyrë avitore ka thënë. Kanë bërë punë të pista, thashë. Por a mund merret një përgjegjësi politike për këtë? Patjetër. Se reforma Kush kon është me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Paku dihet që nuk është sot një investim vetëm i Partisë Socialiste. Këtë s'mund ta merrni ju. Nga ana tjetër, logjika është kjo dhe vetëm kjo. Në një moment përpara the, kanë bërë punë shumë të mira. Ai është drejtori i përgjithshëm i Usiellsit. Jo, duan thënë të gjitha. Po, dakord. Pra, janë bërë këto punë të mira dhe dyshohet një problem. Dhe për sa kohë që organizata politike nuk i bëhet mbrojtja skuqe këtë jam duke thënë që s'po mlinit ta shpreh. Pra për sa kohë që kjo organizatë politike nuk po i bën mbrojtje atyre dhe nuk po i bën kundërshtes drejtësisë kaq shumë. Prokurorët ecin në të njëjtat rrugë. Po. Shkojnë në të njëjtat parqe, shkojnë ke njëti pazar, por gjatë ditës punët i kemi të ndara. Po. Un kam detyrë të bëj këto gjëra. Auditimin as kam. Ja ta shpjegoj. Atë po e kanë prokurorët thua. Jo, ja ta shpjegoj. Po. Për sa i përket çështjes së dikujt që garon. Ju kujtoj. Jo, nuk e kam vetëm të shpjegoj se do ta bëj se s'bën Eron. Çështja është se je duke me mjeshtri përsëritje je duke ikur një thelbi. Ç'është kjo? Vetëm më lër pak sekond. Sa fizikisht në formën më të mirë për të. Dhe unë do ta respektoj totalisht. Po vetëm dua që të sqaroj një gjë, pse po ta jap këtë informacion. Sepse ndonjëherë flasim të ta bëj një analogji, flasim për pompën e naftës, të një makine që është elektrike. Dhe jam duke thënë që të flasim mirë për të njëjtin subjekt, mënyra se si funksionojnë këto gara, është që ka një jurid dhe ka një gjykatë administrative, që është KPP-ja. Po.
Pra ti ankohesh në gjykatën e parë që është APP-ja dhe ke gjykatën që e vlerëson këtë që është KPP-ja dhe vendimet e KPP-s janë detyruese. Kjo do të thotë që për sa kohë që ky sistem se ka kapur, ka lindur nevoja që një sistem tjetër ta hetojë. Dhe po të them që mënyra se si funksionojnë në 1000 garat të Bashkisë Tiranës, futen mesatarisht 20 operatorë. Unë nuk di të 20 operatorët e një gare, po flas tani për 1000 garë. Se si 20.000 operatorë ndryshëm që futen në këto gara, ti ti kontrollosh vjerrin, ish vjerrin, është e pamundur të s'është fare detyra jon. Se i bie që kryeministri dhe kryetari i bashkisë duhet të themelonin një. Eksaktësisht çfarë do të pyet? Domethënë nuk e pasur asnjë indicie që këta njerëz kanë ndërtuar pasuri, kanë pasur mundësi të kenë kompani me 25% në investime 15 milionë dhe Rion Veliaj është i painformuar për këtë. Se te ky hoteli më implikuat dhe mua dhe nuk ngjiti se dinte gjithë dursa. Po flasim për dosën e prokurorisë, po pra, po pra, po tani. Mos të flas me gojën aty të tjerë. Lutem, po kjo duhet provuar. Nëse për ta devijuar, nëse vetëm sa ta mbaroj. Nëse hoteli është në pronën e babait vetë ndjer që sapo ndroi jetë. Në Durrës. A nuk e ka Ilirin kushtetuese një burr në pension në Durrës që ke prona e vet ku dy personazhe që s'janë fare as të majtë si njëjtë fare. Erion, ne din se është një rrok shteti, pra, kupton, 1 milion 2 milion lekë nuk undërtohet ashtu. Po jam, pra do ishte konflikt interesi nëse do e bëja unë në Tiranë këtë. Po nëse në bashki tjetër, dikush thotë un kam një pronë dhe këtë do ta zhvilloj, siç po zhvillohet gjithë vota, ti më kërkon llogari tani për bashkinë e Durrës dhe kjo s'ka logjik. Pra ti thua, jo vetëm që un do t'i çoj sigurimin nga mbrapa ç'a bëhet në Tiranë. Po un duhet të kem edhe një hetuesi private për Durrësin. Kjo s'ndodh miku im. Jetojmë në një sipas jetojmë në një vend situatë vetëm sa ta mbarojmë. Unë të dëgjoj deri në fund. Ta mbyll këtë gjë për ta thënë nuk flas më. Pamëra, unë të dëgjoj deri në fund. Pra, ajo që jam duke thënë është i kemi ndarë murë gjërat, siç thash, edhe unë e çoj djalin te liçeni, e çon dhe prokurori, e çon edhe gjyqtari. Kur shkojmë në punë i kemi punë të ndara. Pra, qyteti na bashkon në shumë punë të mira, ama për të kontrolluar sistemet njëri tjetrin, në 8 mëngjesit paraqitemi në punë të tjera. Dhe për sa kohë që unë jam pjesë e kësaj force politike, nuk mund të më thuash pse e përmend, sepse unë jam krenar për këtë. Unë jam krenar për këtë. Po sipas kjo force politike, si as i thot Lavire Bulevardi, as nuk i thot kjo është vërtet më këtu se është me dire. Po mirë, po kjo është vërtet shumë e madhe. Kjo është vërtet shumë e madhe. Kjo është merit, merita juaj, por fakti që unë vi sot për unisisht, edhe për ndjes, edhe për reflektim, edhe siç u thash kanë filluar lëvizjet, edhe po marrim kompanitë tuaja që të forcojmë rolin e Bilbil Fryrësit, apo të dikujt që i raporton këto në mënyrë diskrete. Edhe që të bëjmë shumë më shumë se ç'bën këto poja. Po sipas kësaj, sipas kësaj dosjes që unë lexova këtu, kam 2-3 ditë që e lexoj. Aty del që, domethënë, jo vetëm këta persona, por përgjithsisht pretendohet që një pjesë e madhe e administratës së Bashkisë Tiranës, ata që janë në komisionet e tenderave, flasin për persona që s'po i përmend me emër, po që janë edhe në detyrim paraqitje me mas nga gjykata, i bindeshin një administratori të një firme me të një kompanie me një SMS dhe jepnin tendera që dhe e dini shumë mirë për kë po jepnin tenderat. Pra e dini shumë mirë për kë po firmosnin, madje thoshin që kemi probleme sepse kjo kompania tjetër i ka letrat mirë dhe do t'ja japim këtij. Pra më kupton, pra flasim për një sistem aty që është pak, domethënë që nuk e di se si do ta zgjidhni ju këtë pjesë. Ose çfarë përgjegjësi do keni për këtë që kanë pretendim që ne jemi bërë pengesë prokurorisë. Që ne s'kemi bashkëpunuar, s'kemi çuar dokument, që kemi fshehur këta nëpër kryeministri, në gardë dhe në Bashkinë e Tiranës. Dhe s'kemi pas bashkëpunim, por kur njerëzit dëgjojnë sot fjalën, thirrjen, spak, shkojnë me këmbët e tyre. Kështu që dhe në këtë meselë, fakti që paraqiten vetë, dhe fakti që nuk presin për skena filmash policesk, po që dorëzohen më një herë me dëshirën për të sqaruar, më bën të besoj që kemi ndërtuar një sistem ku ka një dakordsi që këtu nuk shpëton njerëj. Dhe po të them edhe një herë, gjatë ditës ne bëjmë aktivitetet tona të ndara. Qyteti na bashkon në koncerte, në shesh, në pazar, për cilët un jam shumë krenar që këta 3 ditë kanë kontribuar për këtë anomali, siç thash në 1000 procedura dhe 11700 veta staf, këta 3 veta do duhet t'i japim. Do ju thonë anomali, nuk është sistemi tani, vetëm e fundit, nuk është sistemi i fundit që nuk kuptoj. Nuk prodhon kjo një standard në Bashkinë e Tiranës. Unë isha në fushat. Dhe në fushat doli dhe lideri i opozitës dhe tha që un jam një kitarist iranian etj etj që u bë gazibotës. Doli dhe një italian i palaçit, më thanë por në një herë. Pra, po tjetë për çfarë dëgjojmë ne për njëri tjetrin, të pak të unë e grida që vim nga politika, po edhe ju jo më pak, kemi dëgjuar çuditëra për njëri tjetrin të pa imagjinuar. Ta ishin në shtabin tuaj apo jo? Ishin të afërt në shtabin tuaj elektoral. Tani shtabi im elektoral është 2000 e jo, këta ishin persona të afërt që ishin njerëz, ishin njerëz. Shtabi im elektoral është janë 2600 veta. Po do ta dish me transparencë, tham do ta sem apo. Po. 2600 veta. Pra, po të flasim për punën time tjetër që është drejtuesi i Partisë Socialiste për Tiranën, në 2600 veta
kam staf edhe në Vor, edhe në Kavaj, edhe në Rogozhin, edhe në Kamaz. Ishin të rëndësishmet e Tiranës. Edhe në Shkamaz. Ishin, se do me të duhet të ndjekësh një strategji, o do mbrosh punën e tyre dhe ata, po jo më strategjia shumë e qartë. Jo më jo, po jo. Do të ndjek në cilën do logjikë dhe do vijoj të pyes në atë logjikë. Ja, ta them logjikë. Pra, logjika që po. Drejtori përgjithshëm i ujësjellës është shumë i rëndësishëm, nuk është si ai i Vorës apo jo. Dëgjoj më se ka ikur ujësjellës që në 2020. Po, atëherë ka ikur i pasur. Ka ikur se kishte formuar kompaninë vet, edhe nga e cila fitonte fjalë. Pjesa më e tyre njerëzve kanë ardhur nga privati, morë dhe kanë qenë në punë të tyre private, kur morën angazhime publike. Nuk po mbroj asnjëri. Por nuk mund të më japësh këtë zgjedhje, o çdo gjë mirë o çdo keq. Si çdo njeri kanë bërë punë të jashtëzakonshme për këtë qytet, për cilët unë jam shumë krenar që kanë punuar me ta, tani kanë një moment që dyshohet për një problematikë që duhet ta sqarojnë. Po ti thua se shqetëson ty kjo problematikë? Kjo nuk është problematikë, është gjë që unë pa bërë fare ato parlantin e palës tjetër. Po pa e bërë fare, se s'dua fare, por ndryshe do ta kisha pasur opozitë. Më mirë mos e bëj se nuk... Unë do të bëj gjithçka që është racionale në pyetje dhe do ta kem mirë kuptimin tënd. Tani, këta rezultojnë që pasi ikën nga jo detyra e rëndësishme e ujësjellësit, se ndërkohë që e thua që Tirana është 1 milion e ca, është njëkohësisht dhe pushteti 1 milion e ca. Pra vërtet Tirana përgjësia. Është... Përgjësia. Po kur themi përgjegjësie të thua unë dua të bëj vetëm punët e mira dhe përgjegjësinë për të monitoruar e ka prokuroria. Pak a shumë, nuk se eksaktisht shumë. Po pra, se bëj dot gazetarë sa të bëjnë. Prandaj po se pushteti, se s'po thua që i kapa unë dhe i çova në SPAK. SPAK-u erdhi dhe i hetoi ose e kapi këtë mekanizëm. Tani do të pyes realisht konkretisht. Po e kuptova. Është ky redi i ujësjellësit që s'ka rëndësi dhe mund të ndalojmë dinitetin njerëzor. Njerëzit kanë fëmijë të vegjël, etike ka duhet vetë. Dhe do të shkoj drejt çdo gjë që do të thuash për këtë ide. Ky redi, ky, domethënë kjo nuk është e bukur sepse para punës ky është i proces. Është zotri Molla, që ka qenë drejtor i përgjithshëm i ujësjellësit. Ne duhet të thonë që mos bëjmë dhe ne linçimin e njerëzve. Unë do të bëj vetëm këtë pyetje që ma bën në komente dhe ne të dy jemi njerëz që mi linçojmë publik mos sa dush. Por ne nuk e bëjmë dot të gabim. Nuk mund ta bëj dikush. Jam më lër ta mbaroj që të kuptosh që nuk kam fare. Pra, nëse ti duhet ta sqarosh, po e sqarove këtë zinxhir, ne jemi shumë mirë dhe me atë që ka familje që duhet është thjeshtësisht në hetim dhe nuk është gjykuar e tjerë e tjerë. Pra, është një zotëri i cili rezulton që i ati pensionist, 70 e sa vjeç, ka marrë një investim strategjik dhe ka nuk e ka marrë. Ja këtu na e sqaros sepse duan. Dhe ka një 15 milionësh hotel. Po më që më the lexova dosjen. Dhe diskutimi është ku dolën këto para dhe si ka mundësi që njerëz me kaq pushtet nuk arrin dot të dinë se sa të pasur janë bashkëpunëtorët e tyre të rëndësishëm. Me pyetja e fundit është si ke njohur ta? Dhe do ta mbyll me lart përgjigjem. Si ke njohur, si ke rekrutuar? Më lart përgjigjem. Me që përmendët rastin e Durrësit, e para punës se paçi ishte një bllof ku s'kishte lidhje kryetari i Tiranës në Durrës, ishte komplet sajes. Së dyti, kompanitë që ishin marrë me çfarë lexova, me që po i referohemi, ishin dy një avis noshi pra zoti Haxhia dhe zoti zotria tjetër ja rova emrin për momentin Kadiu. Dy njerëz familje historikisht djathtë të tjerë. Dhe pasi e pash edhe unë atë dosje thon në këtë territor një pjesë e metrave ishin kësaj familje. Tipikisht kur ti bën pallat, ti merr këto të paktën Tiranë kështu funksionon, besoj kështu funksionon edhe në Durrës. Kur ti merr pallat, pronari i tokës merr apartamente. Në këtë rast është hotel. Dhe investitorët kanë shkuar për hotel. Ky është pronari i tokës, një njeriu që ka tërë jetën dhe po them 10 pas se sa ndroi jetë. Ka tërë jetën që jeton Durrës dhe unë s'kam lidhje fare, unë s'kam kryetari bashkisë Durrës. Dhe ajo që pash është që këta pra po thua që ai ka marrë si pronar i trullit aty. Po e thot dosja. Prandaj them, hajt mos nxitohemi se është si ajo shpreha. Ta hedhi gurin e parë kush është pa mëkat. Ne nuk kemi as prokurori, as sigurim se ajo jo, dhe po them edhe një herë, jemi pjesë e një skuadre që i ka ndarë gjërat. Po të them, në orën 8 ne shkojmë në punë të ndryshme. Okay. Qyteti na bashkon për festa, për parë që përmaratona, po nuk bëjmë vetëm punë dhe sa mirë që ja kemi mbritë kësaj dite. Pra, një pjesë të këtij puzzle-i duhet ta qartësojmë, sepse jam e bindur që sigurisht e ke ditur përpara, pasi ka ndodhur deri diku je detyruar të qartësosh. Po jo, më sepse lexova dhunë atë dokument, do ishte problematik nëse ne e para punës po e bëjmë shumë për urgjësisht. Pra, as jam i lumtur për këtë histori, as më vjen mirë që në 1000 punë që bëhen pas ka një problematik që duhet sqaruar me patjetër. Po kjo nuk është arsye që 999 punët e tjera mos vazhdojnë. Dhe do duhet flisa edhe për faktin se duhet vazhdojnë përpara me ritmin e Tiranës dhe do ishte dram nëse kryetari i bashkisë do refuzonte të vinte dhe të përballej e të përgjigjej pyetjeve. Do ishte dram nëse kryetari i bashkisë do thoshte tani këta lanet se këtu ka vetëm të mirë. Por kryetari i bashkisë apo gjithë majoranca jon, dhe sidomos kryeministri jon thotë
për sa bashkëpunëtor janë në punë të mbara të qytetit apo të shtetit, ne do vazhdojmë të punë të mbara. Kush bën një gabim, duhet shkojt i api llogari dhe pastaj nëse fiton, rikthehet, nëse sfiton, duhet vazhdoj të paguaj dëmin e vet. Jo, më shumë se si kryetar bashkie, instinkti politikanit të zotit Veliej lufton si betejë të parë të cilën ai e mendon që e ka të fituar, krasimin me të shkuarën. Krasimi i qëndrimit të dy partive kryesore në Shqipëri ndaj reformës në drejtësi e nxjerr partinë e tij goxha në avantazh. Nuk është vetëm rasti i gardistëve të mbajtur peng në oborin e kryeministrisë, por është edhe rasti i famshëm i një drejtori tatimesh që nga arresti shtëpiak vazhdon të firmoste urdhrat apo raporti me shtypin, ndërkohë që bëhet nami dhe ulurijet. Vetëm se Shqipëria lënë 12-13 vite më për ka më pas. Këtë duhet të them. Ecën dhe natyrshëm, nuk ecën vetëm nga partit politike. Pikërisht pra. Dhe kjo krahasime me 12 vite më përpara. Prandaj duhet ta kthej në të sot. Për tani. Ndaj thash edhe një herë që gjykoj që zoti Veliej këtë betejë e lufton të parën sepse e di që e ka të fituar. Në qoftë se ai tjetri i thoshte prokurorës përgjithshme, lavire bulevardi, ky tjetri nuk guxon ti thot. Unë besoj që duhet ta kishim harruar ai çuni rrugës më pas përsëri një tjetër referencë. Tani un kam një pyetje që besoj se është thelbësore sepse varësisht përgjigjes së saj mund të ketë edhe konkluzione të ndryshme. Cili ka qenë statusi juridik i drejtorëve tuaj përpara arrestit? Vazhdonin të ishin në punë, ishin larguar prej saj? Dy drejtorë kryesorë nuk kishin më në ato institucione të rëndësishme për cilën po bëhet fjalë dhe në këtë fazë unë nuk dua të shmang përgjegjësinë. Pra, të them unë që shkoj me që kishte ikur nga ujësielci në 2020-ën, unë lava duart. Unë s'po them këtë. Unë po them patjetër, po për shembull, ka disa institucione, siç mund të jetë FBI, ACIA, që thonë 3 ose 5 vite mbas të institucionit ti s'mund punosh për një grup tjetër. Ndërkohë që ka ca institucione, unë jam rritur në Amerikë, ku një kongresmen ditën që mbaron, ditën që mbaron, shkon në K Street, që është gjithë rruga e lobistëve, dhe rikthehet si lobist të nesërmen. Pra, vende ndryshme kanë procedura ndryshme dhe ju garantoj që vetëm kanë pasur një reflektim të thellë, që edhe ky 1% në 1000 procedura, po edhe ky 1% për 6, 7, 8 procedura në 1000 dhe në 20.000 operatorë, në 11.700 veta staf, edhe kjo mos na shqetësoj. Me këto masa, me disa siguresa që ka nevojë sistemi, me një deklarim të konfliktit interesit që secili duhet ta shtojë tani për gar. Pra, jemi duke parë një mënyrë totale të reflektimit. Edhe pse thash, është 1% e gjithë procedurave tona në gjithë këtë staf. Por reflektim të tipit vuru njerëzve sigurimi nga mbrapa, për gjo njerëzit nuk të se bëj. E para s'është e natyrës time, e dyta nuk jetojmë, e treta nuk jetojmë në atë kohë, e treta jam pjesë një partie që dhe gazeta Zëri i Popullit dhe konceptin e fletrufeve që i kujtonte njerëzve atë kohë e mbylli. Punoj për vitesh me një kryeministër që ka mbajtur të njëjtin standard. Po të kishte standard fish, sot do më kapnit gafil, po jam pjesë një skuadre, një qeverie, një drejtuesi që ka mbajtur një standard. Do thotë, ne do ta bëjmë këtë sakrificë. Kjo janë... mund të jetë si një kemioterapi, do na dhëmbi, mund të jetë një heqje organi që do na dhëmbi, e do qepemi, por e di çfarë trupi do jetë më i shëndetshëm. Sigurisht në të gjitha këto procedura, siç thash, ne kemi mbajmë në shkolla Sami Frashëri, histori me teatrin, lloj-lloj, pra ka qindra hetime. Qofse ne themi ç'a thon thashë themet, ç'a gjobash na vën portalet, dhe ne fillim shkarkojmë njerëzit e para punës ne katër herë duhet shkarkojmë njëri tjetrin. Se ne vetëm ç'a dëgjojmë për njëri tjetrin mjafton për të thënë që po mirë, me që çe kanë këta puritan, ta gjoba gjithë atëre po ikim ne nga këto punë. Se jam i sigurt që për ne dy ndoshta më shumë, e për ju dy më pak, po për secilin thuret një këngë në këtë qytet. Nuk funksionon demokracia kështu dhe nuk funksionojnë ligjet kështu. Kështu që në këtë sens po e shohim. Ndoshta duhet vëmë dhe ne ligje drakoniane të tipit që 3 vjet, 5 vjet, 10 vjet, mbasi e larguar nga punat, mos kesh bësh me institucionin. Por në këtë fazë duhet provuar kush ishte kush e kë njifte çfarë dhe në një vend që merret me un jam i sigurt tani që un jam live në televizor, janë njerëz që janë ulur për tavolina dhe thon jam sa undava me Lalin, ndërkohë që un kam një orë këtu. Kështu që në këtë vend tiret fjala paraqende dhe pa përgjigje. Pra shpjegimet janë shumë. Thua, përgjegjësia ime është të përgjigjem drejtësisë. Përgjegjësia ime është bashkëpunoj me drejtësinë. Po, të përgjigjem drejtësisë në kuptimin e bashkëpunimit. Po, një drejtësi politike, nëse më lejon diçka. Ka një përgjegjësi politike që drejtorët e rëndësishëm janë sot nën hetim për korrupsion. Dhe kjo është arsyeja se bëra të deklarat publike dhe ndjes publike, sepse ambicia ime nuk është të jem 99% transparent, jemi 100%. E përsa kohë që vetë nuk kam hedhur kur firmën për interesa banale, përfitime personale, s'duhet t'ia lejoj askujt tjetër. Kështu që jo vetëm që do ta ndjek këtë proces,
Po që tani kanë filluar të nxjerrin unë mësime dhe organizata mësime. Por nga ana tjetër them, domethënë që këta janë të këqij. Këta janë të këqij. Dhe këta të mirët se ku pash kush është eksituar për këtë dhe dopio standardin s'kan ke drejt në fakt kur i the Lorenci që skepse shkon tek Lavira Bulevardit. Ti mjafton të shikosh kush protestoi para bashkisë. Ilir Meta dhe partiçka e tij, se mos si është bërë të dali Ilir Meta dhe të protestoi kundër korrupsionit, është tamam ajo me breshka, ose nuk s'ka sens. Ky është një fat që e keni. Një sekond, më jo, ky është fat personal, po fatin e ndërton njerëzit. Ne kërkesa që kemi ne ndaj sekond, po, ndaj logjikës, ndaj gjestit që ti më thënë që do mlosh. Dakor, dakor. Tani të dali aty Argita me bluzën e babit, pra spaku që ka shumë i mirë kur arreston dy veta nga 11700 punonjës bashkisë. Ndërkohë që spaku është shumë i keq kur arreston babin e vet. Jo, po Ilir Meta është shumë i keq me 21 janar. Kur shikon, dhe është bash partner pas marrjes në 2013-s pushtetit. Tani, se edhe këto lojra politike në një farë mënyrë që si përgjigjesh si drejt për drejt, po të duam ta vëmë fokusin si duam, mund bëjmë spekulime të 30 vjeçare. Jam duke folur për ata 100 veta. Është i njëjti Ilir Meta, ha? Jam duke folur. Cili mund nuk e di un, mund të jetë përsëri. Jam duke folur. Pushtet ashtu siç ka shkuar. Jo imoraliteti, po amoraliteti i negociatave politike. Jam duke folur për ata 100 veta që ishin poshtë bashkisë dhe raporti që kanë me drejtsinë. Tani, raporti që ne të bashkisë dhe të qeverisë dhe të kryeministrisë kemi me drejtsinë është ky. Kemi me drejtsinë është që drejtësia e re është e mirë dhe duhet inkurajuar edhe pse imperfekt. Ky është raporti që kemi me drejtsinë. Ky është raporti që kemi. Dakor. Raporti që kanë ata. Kur babi, një sekond, vetëm sa ta mbaroj. Kur babi arrestohet dhe kur burri arrestohet, spaku Altin Dumani që tani i vën Novka është shumë i keq. Kur bën këtë bashkisë është shumë i mirë. Kjo është standardi i tyre që ne themi që unë kam tani në diskutim. Ne themi që kjo skuadër, ai drejtues, ata prokuror, ata hetues, ata OPG, ata policë meritojnë të cilët ato ligjet që të mbrohen dhe t'i kenë duart e lira, meritojnë bashkëpunim, meritojnë financa dhe rezulton që në të treja këto. Po do të thuash edhe një gjë tjetër. Grita, ka shanse që të mos i përgjigjesh spaku, ka shanse nga kush mos i përgjigjesh spaku, nuk të bën. Grita, vetëm një moment. Dorisa keni bërë atë që është e zakonshme. Kemi votuar pra këtë po të them, pra ne nuk kemi që për me 140 vota në 2016. Jo. Doli një Partia Socialiste dhe tha, ky është vizioni ynë, premtimi ynë. Madje edhe kryeministri mandatit vetim, kryeministri ka bërë 101 fjalime për ta ftuar opozitën. Pastaj opozita erdhi dhe faktorët ndërkombëtar, por e vërteta është kishte një forcë pa cilën nuk bëhej. Se pa votat e shumicës, ti pa votat e opozitës nuk bësh asgjë. Po, votat e pakicës. Dhe me që votat e pakicës, me që kur të shkuarën, kur Meta u kap me video me blok aty, siç që dolën atje, këta juve ishte zoti Velia ishte në opozitë dhe i kërkuan dorëheqjen aty. Dolën u bëjë protestë në bulevard etj. Prandaj po them që opozita këtë punë do bëj, do protestojë sepse është kapur një Ata që po akuzohen, po jo, i rrim analogjisë, po themi njëtë njërë. Nëse më lejo. Pra, dyshohet për këta tanët dhe sot janë burg. Ndërkohë, dyshohet për Ilir Metan dhe sot vjen dhe proteston para bashkisë. Po pra, po ju atë e nukohet doreqin Metan. Po sa po më ilustrove, pra. Po sa po më ilustrove, mësa, është një gjithë e panë të gjithë me zë dhe me figurë. Atere ju quat njërzit e panë të gjithë me zë dhe me figurë. Dhe po të them, ne nuk na duhet me zë dhe me figurë. Ne na mjafton vetëm çka ka thënë prokuroria për të thënë që opozita proteston, ka proteston. Por se është një opozitë që s'ka besueshmëri, që është tjetër histori. Ne Erion, po flasim për një. Protestoj more, po flasim për disa. Do dalim protest, bëjmë 120, 100 veta. Që kanë votuar për ju dhe që kanë një sensibilitet për këtë lloj gjë, për këtë lloj abuzimi që flitet në këtë dosje. Atyre qytetarëve, ju kanë kërkuar ndjes me dorën zemër. Atyre qytetarëve ju përgjigjem çdo ditë, nuk humbas gjumë vetëm kur jam smur. Po ka 10 vjet pa gjumësia që merren me këtë punë, është obsesioni i jetës time. Pra ata po më vjen keq. Por të më thuash mua që proteston Ilir Meta, Sali Lusha, si ka i telefoni, ky Gazbardi, të proteston Flamur Nokët, tani njëri tha tjetrit ke 700 mijë euro vil të pa deklaruar nga kriminalet dhe ky tha po se në përgjigje një sekond, një sekond. Në përgjigje të kësaj shpifje ti do bësh kryetar ynë. Pra po flasim për gjëra alogjike, kriminale, penale dhe mungesë totale bashkëpunimi. Tash kur shkon Sali Lushin që rrifet me policë dhe ti thua të lësh bashkinë e Tiranës, kjo është arsye pse fitumi 60000 vota. Sepse njerëzit e dinë që atë majtë, dhe pse imperfekt, din të reflektojnë, din të bashkëpunojnë, nuk e mbrojnë të keqen dhe janë gati të ndryshojnë edhe kur gjërat janë proces. Por ama bën dhe po ti sharrogan do të shashive me zgjedhje të tjera. Abuzime të këtij niveli që marr që i japin tenderat vetë syre. Është për gjëje para se shkojnë publicitet. Është kjo. Ja vetëm ta mos ta mbrojnë. Është një vilogjik tënd e parës. Si?
për të mos lënë pezull pyetjen tënde për arsye sepse ka për, u ka përzyer. Ka një kufi që është i dallueshëm qartë pavarësisht se kalojnë njerëzia sa në njërën anë tjetrën. Qëndrimi ndaj drejtorëve dhe jush. Për drejtorët mjafton drejtësia, sepse ata janë të zgjedhur. Ndërkohë që ju jeni i votuar, pra përgjegjësia juaj është krejt tjetër gjë. Janë të zgjedhur, mënyra si funksionon administrata. Janë të emëruar, janë të emëruar. Jo më në disa kur janë SHA është çështje bordi dhe kanë ata mbikëqyrjen, kur janë me status në punë si civil, kanë një autoritet që interviston dhe megjithatë pavarësisht si quhet autoritet, sido që ta ketë emrin procedurën në Tiranë bien thjesht, këta janë njerëzit e Erion Belis. Jo, doja të thosha, cilat janë mjetet dhe mekanizmat tuaja për t'i kontrolluar ata? Në totalin mjafta këto apo duhet gjithmonë një ndërhyrje nga jashtë? Në totalin. Dumani vetë u ankua pikrisht për këtë arsye. Zero denoncime nga shteti. Bashkëpunim nga institucione. Behetim nga institucione. Në total, në një qytet me 1 milion banorë dhe 11.700 veta staf, duke thënë nga pastruset te shoferët e autobusit, tek çerdhet, tek edukatorët e kopshtit, te varmisi, domethënë është një ushtri tjetër. Dhe vetëm në pozicionet drejtuese mund të jenë mbi 300 vet. Mbi 300 vet. Cilat kanë kategori të ndryshme për disa që janë emërime politike, pra administratorët e njësive. Po këto të kasharit e kanë vënë unë. Dhe nëse ndodh diçka mund ta shkarkojmë më njëherë. Të tjerët janë me status në punë si civil, kanë gjyqe që marrin për pagat, pra u bë vite që merren me këtë punë. Dhe di kush shkarkohet dikush me autoritet politik dhe kur dikush tjetër ka nevojë për vendim nga gjykata për t'u pezulluar dhe për t'u larguar nga detyra derisa të marrë një vendim gjykata. Kështu që në këtë sens, për përgjegjësitë mia politike thash, kam kërkuar ndjes me zemër të thyrë pa tjetër dhe me dorë në të zemër të thyrë, pa tjetër që jam prekur thellë dhe nuk do pranoj kur që një njëri të quhet 100% i keq vetëm se u akuzua se kjo ndodhte në komunizëm. Kur retushoheshin fotot dhe ti ikje nga fotot se mund të kishe bërë një ofensë për partinë. Dhe haroi që ti kishe qenë inxhinier dhe bëshe sabotator. Haroi që ti kishe punuar në Kneta për tharjen edhe bonifikimin dhe bëshe sabotator. Nuk kemi më në atë periudhë. Ku ti thua, "A, me që të shkiti këmba, po ta rrasa dhe uni tull mas qafe." Kështu që u këtë nuk e pranoj dot. Okej, do të shkojmë një pikërisht janë bërë punë. Janë bërë punë të jashtëzakonshme. Momente mbi. Po faj. Kemi bër fat që me qëllim të kemi gabuar në këtë proces të projekt për qytetin, faj s'kam bër. Faj s'kam bër. Kam bër gabime. Diferenca midis faj dhe gabimit është një çështje e cila duhet diskutuar në çani veli. Pas hapësirës publicitare merr pa kohë, do të pyes edhe për këshilltarët e opozitës pse nuk u futën brenda. Mos i lëm njerëzit me këtë shije. Çfarë do të thotë gabime? Ke zgjedhë njëri unë e gabuar, jo, ka plot, po ka plot në punën tonë. Nuk e ditur vendime, fare ti monitorosh. Vendime, jo, më jo, ca gabime janë komplet. Ke qenë pa informuar që ta kanë qenë të pasur dhe s'ke ditur gjë fare. Nëse do bësh dhe pyetje dhe do përgjigjesh. Po ti nëse do më thuash vetëm retorik, pastaj unë. Spari me që vjen nga partia e djathtë, edhe nga e djatha, unë nuk jam kundër kulakëve dhe njerëzve të pasur që mund të kenë pasjet e tyre përpara. Jo që janë bërë nga pushteti pa. Jo, po jo pse siç u provua vetëm në diskutimin ton, ajo tokë e bler në vitet 90 nuk është fituar gjatë këtij pushteti. Dhe ti thuash dikujt tani me që je në punës publike ose me që je angazhuar në politikë ose me që je në jetën tonë publike, ti duhet të bësh jetë spartane, unë s'm rezulton që kjo është pjesë e ligjeve. Përkundrazi, më rezulton që kur ka një dyshim, bashkia, qeveria, ministria, kryeministri, kryetari i bashkisë janë pronto për të bashkëpunuar. Kjo është diferenca, po që unë mbaj pishtarin e njerëzve, që u vë spiuna, sigurim, të kemi një qeli në bashki, dhe për çdo portal që më vë gjopë, them, tani përgjigju këtu, je apo si, këtu janë forma, unë e kuptoj, vjen prej, një sekundë sa të mbaroj, o, Berti, vjen prej asaj nostalgjie dhe prej asaj inercie, dhe shumë njerëz akoma mbajnë mend fletrufen e tjerë e tjerë. Kjo parti, ky kryeministër hoqi zërin e popullit për të mos ju kujtuar njerëzve kohët e liçimit. Dhe sot e kemi të ndara, bën 1000 punë. Nga këto 1000 punë 1% ka nevojë të dyshohet edhe të testohet. Hapësirë publicitare s'kam mundësi. Kjo është diferencë. Hapësirë publicitare rikthehemi një herë.
Mariglen Qato ka drejtuar Inspektoratin e Mbrojtjes Territorit nga shtatori 2018 deri në shtator 2023. Fal punës tij dhe asaj skuadre, është bërë i mundur bulevardi i ri, çlirimi i Unazës tek Astiri, lirimi i liçenit nga zaptimet në gjysmën e tij, hapja e terreneve në kombinat tek 5 Maj për lagjet e reja pas tërmetit. Redi Molla ka drejtuar ujësjellës kanalizimit e Tiranës nga 2016 deri në 2020, ku e ktheu një ndërmarrje të falimentuar në të vetmin ujësjellës me bilanc pozitiv në vend, që sot financohet direkt nga Banka Ndërkombëtare e Zhvillimit. Taulan Tusha ka drejtuar punët publike në Bashkinë e Tiranës gjerë vitin e kaluar. Me një përkushtim të jashtëzakonshëm i ka ndjekur 24/7, projekte që Tirana i priste prej një shekulli. Nga sheshi Skënderbej tek pazari i ri, nga bulevardi Zogu i parë tek Unaza e vogël, nga kalaja i Tiranës në qendër tek ajo e Petrelës periferi, se ne duam një drejtësi të drejtë, që të godas edhe djathtas edhe majtas, dhe të shikojë dhe të eci vetëm drejt, me shpatën e ligjit në dorë. Qëndrimi i drejtë i Erionit sot, me të cilën bashkohen fjalë presje, dëshmojnë edhe njerëz se ne as nuk e kontrollojmë spakun, as kemi ndërmend të ndryshojmë qasjen fuqimisht në mbështetëse për spakun, as komentojmë çfarë do qoftë lidhur me vërtetësinë e akuzave të spakut, për këdo qoftë që spaku merr të pandehur. Ishte nevojshme që Rama donte një mbrojtje, në fakt ajo që mendohet që ka një luftë brenda PS-s, në të cilën si protagonist kryesor që je ndër 2-3 kryesorët, ke marrë edhe goditje të atyre që Lenci, këtu nuk po i thot, por që i thot në çdo herë kur është në Top Story, që lufta e brendshme në PS do i bëri PS-n shumë fragile se po don një ditë në rast se shpërthen dhe Rama e lë. Pra ishte nevojshme që Rama të bënte këtë mbrojtje sepse kishte shkuar deri aty lufta e brendshme. Tani unë nuk e di çfarë thot Lenci, se Lenci është këtu dhe mund të thotë vetë çfarë mendon. S'ka vendosur son do të ta thotë. Që jo, nga që ke pyetur ishte edhe çfarë mendoi për çfarë thot Lenci, për çfarë thon të tjerë që bëjmë ne. Po çfarë bëj tani? Më mirë perifrazoj këta sesa opozitën, se po të them opozitën thua që ata që nuk respektojnë drejtsinë. Thjesht po mund të përgjigjem për çfarë di unë. Çfarë di Lenci, ja ku është, e kemi përballë. Ja ta shohim nëse do ta thotë. Shumë shkurt, shëndet. Po. Më shëndetshëm se unë mund të flasë çfarë mendon ai. Më pyete, a ishte nevojshme? Të duhet pyetësh kryeministrin. A ishte mirëpritur patjetër. Patjetër që e vlerësova faktin që kryeministri më mbështeti në atë që unë besoj në fakt është vizioni i tij dhe i Partisë Socialiste. Ne në këtë betejë nuk i hedhim njerëzit poshtë në sensin që çdo gjë është e zezë, themi po kanë bërë 1 2 3 4 5 10 në Tiranë ndoshta 99 projekte të mira. Tashi kanë një problem. Tani që kanë këtë problem, ky është një problem që ata duhet ta zgjidhin me drejtësinë. Dhe nuk e prisja, sigurisht që unë ndjeva mirë që kryeministri më mbështet se kush nuk do që një moment vështirë ta kaloj me dikë që e ka pasur atë eksperiencë, ka pasur problemin edhe siç u përmend me zëvendës kryeministrin. Dhe thamë patjetër, më kjo qeveri ka bërë pafund punë. Po nëse njëri duhet ta sqarojë diçka, ne nuk kemi studio avokatie. Nuk kemi studio as bashkia, as qeveria, as kryeministri, as kryetari i bashkisë. Ka avokat që merr në punë. Unë këtë sportin e luftës brendshme as se kam bërë ndonjëherë. As nuk merrem, di që flasin, komentojnë, siç sa ju ka komentuar disa analistë për Mendel Lencin, po me thënë drejtën, jam aq i fokusuar te këtë punë, sidomos tani jam edhe më i fokusuar te këtë punë, që të korrektoj dhe gabime që mund të jenë bërë rrugës, saqë të merrem me thashë theme, s'mdel kohë. Fakti që s'kam as interes me thënë. Fakti që përmendet zëvendës kryeministrin në atë që mesazhin tuaj, zotin Ahmetaj, opozita, do ta përmend opozitën e vendit. Tip, dhe unë jam këtu për ta përmendur, sepse ajo ka marrë votat të gjitha, morën 100.000 vota në Tiranë, 60.000 më pak se ju, po gjithsesi janë 100.000 qytetarë që i votuan, e komentoj këtë si një fjalën tuaj, si një presion me kode ndaj kryeministrit. Do të keni diçka për të thënë për këtë? Unë kam vështirësi që pyetja para prakë përgjigj, fakti që unë dhe kryeministri në fakti mendojmë gjërat gjithsoj, do të thotë që te kjo gjë ne mund të kemi debate si do jetë një projekt, kush është estetikisht më i vlefshëm. Po te kjo gjë, për sa kohë që kryeministri thot fjalë presje, unë i qendroj fjalë presje asaj të kryeministrit, që ne në këtë historinë me drejtësinë jemi të gjithë të qartë, nga më i madhi ke më i vogël. Dhe për sa kohë që jemi të qartë në këtë, unë e kam thënë, opozita do t'i bëj gjunjë të kallo, duke u lutur që unë një ditë të kem konflikt me Tiranën. Them që ajo ditë s'do vi dhe do bëhen me kallo, por kështu duhet gjejnë program, duhet gjejnë vota që nuk i kanë. Dhe po them edhe një herë, nuk merret Bashkia e Tiranës me Argitën dhe Shkëlqenin, nuk merret as me Gazbardin dhe Flamurnokun, as me atë të Korçës, as me Ilir Metën, nuk merret as me Salilushën, sepse këta njerëz janë parë, janë diskredituar. Dhe kjo opozita që përmendë, s'mund të ketë dy standarde. Kur të kapin babin, poshtë dumani, poshtë spaku. Jam dakord me këtë pjesë. Kur kapin dy drejtorë në 300 drejtorë që ka bashkia, jemi dakord me këtë pjesë.
Po shpreti rovë mbreti, unë nuk di, mundi të them që këtu mbret është drejtësia dhe jo më politika, dhe di të them që përsa kohë që kjo parti nuk ka çeduar në asnjë moment, pse e përmend as vend kryeministri, sepse Edi Rama vendosi një standard absolut, kur artikuloi që edhe njeriu më i afërt, nëse ka probleme, duhet shkoj të zgjidhet me drejtësinë dhe ne nuk kemi avokati. Dhe besoj që ajo stek që Edi Rama e ngriti, jo tani, që në 2013, madje që kur ishim në opozitë, më rezulton që është një stek e lartë, të cilën jo vetëm që askushi është afruar dhe ta kaloi, po më rezulton që i ka dhënë liri politike, liri financiare, stafet e nevojshme dhe të gjithë dyert e hapura kësaj drejtësie. Nuk janë bërë si shumë, a nuk janë bërë si shumë bashkëpunëtor të afërt tuajt dhe të kryeministrit, pra juve drejtorët të rëndësishëm të afërt në bashki, andaj ministra, zëvendës kryeministër, kryebashkiak, nuk janë bërë si shumë këta shumë afër, shumë sekond, janë bërë si shumë këta dhe ju, do të keni një kulturë të përbashkët ose një standard për të një llojit që në kuptimin që ata punë e tyre dhe ne s'kemi përgjegjësi, pra ku qëndrojnë? A ka një përgjegjësi politike qoftë nga ju, qoftë nga kryeministri, po ju pyesim në këtë rast për këtë çështje, sepse do ta shtjelloj më tepër pyetjen. Nga dosja që kam parë, që kam lexuar, e kuptova, do të thonë politikisht. Pra, jo, rezulton kjo që për te dhe është po e zgjeroj pyetjen më tej që a nuk është ju thoni që 1% punëve janë kaq shumë tendera dhe disa tendera pak tendera kanë pasur probleme. Mirëtisht po them që qoftë edhe aq pak, qoftë edhe 1%. Nuk janë pak për të qenë. Edhe një herë. Nuk janë pak, po them mos është një sistem. 10 në 1000 bin për në bashki, sepse aty flitet për biznesmen, të cilët e dinin që këta të dy kishin entitete, këta që jepnin tenderat. Do të më fusësh në prokurori dhe në gjykat, nuk jam prokuror. Jo, unë do të thash për pyetja ime politike. Se unë nuk jam, unë jam këtu me ju. Po tisha në paraburgim, do pyesja ta. Unë jam këtu me ju. Pyetja ime është politike. Ai që është në paraburgim duhet shkoj të sqaroj këtë pyetje. Pyetja ime është, jo pyetja është politike, unë po them se si harxohen taksat tona nga Bashkia e Tiranës. Unë këtë shqetësim kam. Dhe sistemin që është ngritur aty, pra, përveç se thash ishin disa punonjës të tjerë të bashkisë, drejtorë, nëse do të dish statistikë. Punonjës të tjerë të bashkisë që ishin vendosur në shërbim të këtyre. Edhe një herë kishte biznesmen që konkuronin, kompani që konkuronin në bashki, të cilat, domethënë, e dinin që do të bashkoheshin me ka për fituar tendera. Duke thënë disa herë. Pra për këtë po flas. Duke thënë disa herë njëtën gjë, nuk më bën dot prokuror se s'jam. Nuk më do ta gjykatës. Unë je kryetari bashkisë. Dhe po them je përgjegjës për mënyrën si harxojnë taksat tona për këtë punë. Frymën e linçimit, të sigurimit, të vrimës Chelsea-t, të përgojimit, të sa shëthemeve, të intrigave, të konspiracioneve, ti e di që unë sohën eps, më ke njofë tani u bëjës të ca vjetë. Nuk jam e tip. Me laca nuk rri, me të forë nuk rri, kush me njevi di që kam të ata bjate që të ca gjera nuk i durojdo dhe nuk merë. Pra unë të sportin e thashe themeve, intrigave. Pra shtashe them. Pra nuk me ndoni që kjo është... Nuk thash këtë, nuk me ndoni që kjo është një standard në bashkë, kjo që fitet në këtë dosje. Ti pyte për taksit. Dhe ti si qytetar, ti duhet më mbështetësh mua, dhe të thuash, kryetar këshu vazhdo. Reformo bashkin dhe mos i e mbrojtë asnjë njeriu se këtë sistem ke votuar. Unë këtë do prisja. Tani me që më pyet për taksat, e be edhe në Shkodër bë prezantimi, Bashkia e Tiranës nuk hyn ke bashkinë me taksat më të larta. Bashkia e Tiranës është mund mes. Sigurisht nuk ka taksat e ulta të fusharzit ose të Pukës. S'ka as të Imarës dhe të Sarandës, se po marr bashkitë tona, as të Korçës dhe po Gradecit ke ujë. Pra po të jetë për taksa. Nuk hyn te bashkia e Tiranës, doli ke bashkinë. Ja do t'ju pyes për menaxhimin, vetëm për menaxhimin e taksave. Doli ke bashkia më eficiente për përdorimin e taksave. Pra këtu s'po bëhet fjalë që punët janë bërë. Nuk po gjykohet kot për këtë punë, po flasim për këtë gjë. Se i bën këta dhe si bën edhe një. Je votuar 3 mandate për këtë shkak, pra ne këtë dim. Po flasim që në ky standard i kësaj dosje 5D. Ky standard është i standard i gjithë bashkisë, po them apo është ose sa ka ZVN në bashki ky? Të po pyes. Ta thash, po bëhet fjalë për 1%. Por fakti që un ka marrë seriozisht dhe këtë 1%, s'u mund të thosha gjithë sot o gjithë tash për çfarë për 1% të 1000 punëve që bën, un kërkova ndjesë. U distancova nga çdo ndërhyrje përkundrazi, kemi dhënë gjithë materialet drejtësisë, kanë filluar të bëjnë dyshime. Por nëse fajësia atyre provohet në gjykatë, prapë çfarë keni, çfarë përgjegjësi keni ju? Keni një përgjegjësi morale për ta? Nëse shkoj, gjykata provon fajësinë e secilit. Po mirë, ti ke përgjegjësi që mund të ketë tani për shembull gazetar, duan të bëjnë një çoke. Kam përgjegjësi. Po tani në këtë moment s'ke se ai është aty. Jo, ai është diku tjetër. Për departamentin që mbuloj të lajmeve, ka përgjegjësi për gjithçka që del aty. Dhe kam bajt përgjegjësi më parë kur është bërë. Kam bajt përgjegjësi kudo ku kam qenë. Siç e di për shkak të shumë mundshme etj. Bravo, nga shumë televizionë ikin gazetar. Po çështja është kjo, ti ke vajtë ndonjëherë në burg për këtë? Jo. Sepse ti thua, sa e mora vesh dhe sa u dënua, unë do bëj një distancim dhe ai do largohet. Dhe unë po të them, kur ti ke një organizatë me më pak se 100 veta, duke topi pak më të madh, shumë më të madh, 500-700 veta.
dhe ti reagon në të njëjtën mënyrë si unë me 11700 veta, atëherë ku jemi të ndryshëm? Se ti këtë po thua, po provua, unë distancohem. Tek monitorimi i brendshëm. Tek monitorimi i brendshëm, se kjo është gjithë diskutimi. Domethënë, po, dakord. Nuk janë gjykuar ende. Tani 30 milionë euro që janë atë dosje. Nuk kishte një mënyrë për ti parandaluar para se të shkonin në këtë nivel. Po këtë duhet ta thotë gjykata, sepse po e thua ti. Duhet ta thotë gjykata këtë. Duhet ta thotë gjykata. Nuk do doje që kjo dosje mos ishte fare? Nëse po more, po si që tash më unë jam zemër shkyrë për këtë histori. Pra, do doje që... Mua për shpirt, unë zdoja asa li lushën që... Asaj, por në njerë do duhet meresh me të sashëm ti publiki që të bësh. Pra, kush është sistemi auditimit të brëndshëm? Se jo po më pytë për dëshirat e mia. Dëshira ime do ishte të kisha jo pozitë sa këdhamë, ku shef Ilir Metën aty, dhe ku shef Argitën, dhe ku këta të thonë që ti vafsh në djale, vdekshe, të shko në burg e tjere tjere. Kjo të bënë automatikisht më jo, të bënë të pastër, apo pak më pak të keq? Se pyetja moralisht, por jos në përgjithësi në përgjirin tani. Po pyetja që bërë isha jam i lumtur. Thash nuk jam i lumtur për shumë gjëra njetë. Kam shumë ide në kokë për gjëra që mund të bëjmë më mirë në bashki. Kemi dhe ca projekte tjera që duhet të vazhdojmë. Thjesht jam duke thënë që një njeri që ka bërë 100 punë, 99 i ka bërë të mirat dhe 1 ka bërë të gabuar, për 99 të mirat nuk do të funksionojë sigurimi i shtetit dhe thotë ta retushojmë, ta heqim nga fotoja. Dhe ajo që jam duke thënë është për një ishje apo të dyshe, për një punë, për dy, për pesë, për 10, që janë probleme. Monitorimi brendshëm ekziston. Sa po ta sqarova e dashur, që mënyra se si funksionon është në një garë, nëse do një krahasim me ish kryetarin e bashkisë, ne kishim 3 kompani që merrnin pallatet dhe një 20 që bënin punë. Sot në bashkinë e Tiranës punojnë mbi 900 kompani. 900. Do thotë që pluralizmi është i tillë dhe ka 20 kompani për çdo garë. Tani un nuk i di as kush. Okej. Okay. Po s'mund t'i di dhe se kam as detyrë të di. As kush ka vjerë kë, as kush ka të dashur kë, as kush ka fëmijë këtë, nip mbesa, sepse si tip, po dhe si detyrë ligjore, nuk e kam këtë tag. Po, si as jam tip kurioz që të futem kush është me kë, çfarë bën e ku është. Po ka. Dhe që jam duke thënë është kur e marr vesh, jo se bën të shpaguhen për këtë gjë. Kur marr vesh që prokuroria ka nevojë për dokumenta, ka nevojë për transparencë, ka nevojë që të vitë shohë të gjithë pjesëmarrësit në dosje. Ka nevojë që të fasi njerëz për aty. Si të shtash, si jam thiru, nëse do thirën pa tjetër që do shkoj. Kam bashkë punuar. Janë organet e shtetit tonë, mërë, si më të sabotin. Ka që një... Si mund dali një politikan, thot, jo, unë shkoj në SPAK, sepse kjo është Altin Rama. Mirë. Dhe pastaj, SPAK-u që ka shumë i keqë, ku shkojnë 2 nga 300 drejtorët e bashkis, ti thuk të anë mirë, tani, o e bëjmë këtë me ndeshmëri intelektuale dhe politike, ose... Ti vetë, ke një standart? Po, kam një standart, pa tjetë. Në këtë standart që ti ke tëndin, jo të tyren, kur ke thonë që më mungon opozita që i kalon këshillin bashkëtarë etj etj. A je i lumtur për këtë i thash patjetër për këtë gjë kam breng, siç kam breng dhe për shumë gjëra të tjera. E tham atë. Është njerëzor. Tani në standardin ton, kur kërkoje që kur opozita i la bashkit në atë strategji politike që ndërmori vetë etj etj dhe të mungonte këshilli bashkiak ku opozita ishte aty se ti do doje këto debate. Ke dy momente. Këshilltarët e opozitës thonë Erjon Veliaj vjen, mban fjalimin dhe ikën dhe nuk na përball dhe momenti tjetër në protest atë ditë këta këshilltarët e opozitës nuk arritën dot të futen brenda. Do të jetë prapë tender një protest, përsëri nuk do futen brenda besoj. Gata fillojnë nga para po nga. Ku të duash ti? Po do më dëgjosh për të dyja. Në të gjitha rastet ka bërë dy pyetje për opozitën që sishte tani që është. Ka komisione si në parlament ku opozita sjell propozimet që ka. Tani, dhe po këtu po flas për gjithë partitë e opozitës, se gjithë imitojnë njëra tjetrën, në fakt që është keqardhje, prisa nga partitë e reja. Ke një antare për shkakun të ekstremit të martë, që një vetë që i hodhi salc ministres ndoshta nga më të mira që kemi pas ne lindjen e kohës. Dhe pastaj shkon te Het Boy. Dhe pastaj kallëngjyt gjithë muret e Tiranës. Kjo partia mendon që është parti bolshevike pro klasës punëtore. Ndërkohë klasa punëtore duhet dalë që të fshi zhgarrëvinat e këtyre. Tashi kur je parti e majtë, unë jam i majtë vet. Pra unë jam i majtë që sjell propozime për ndihmë ekonomike, për asistencë sociale, për shtrim social. E ke vënë re që kur vinë qytetarë thotë është i vetmi qytet që s'flen njerin në rrugë. Këta këto janë gjitha vendime politike. Kur ti ke një parti, një forcë që mendon forcë re, që specializohet në hedhje boje, që kasa punëtore të dalë ditë pushimi, ti fshi, ti thu po kush propozon këtu? Ky është një individ ekstremist i majtë thotë. Një sekond, po më kishim individ tjetër, i cili thotë, i cili nuk e njeh fare le të themi ligjin e bashkisë, dhe thot komisionet i morë parlamentarë dhe nga tronë parlamentin me bashkë. Për forcat e tjera, ne po flasim sot për këshiltar të Ilir Metës, që ti fillon takimin dhe shkullin mikrofonit. Ta shirë, kjo nuk mund tjetë propozim. Dhe në qo se ti më thua mua rria ty dhe loz me këta mikrofonash dhe bëje këtë si të reqe litari, unë s'jam për këtë punë.
s'jam për këtë punë sepse mendoj që jam më i dobishëm të ndihmoj një çertë një kopsh në shkollë, të bëj tërheqje litari me atë lloj opozite dhe po të them edhe një herë, këta kanë një komision, kanë një agjendë e sjellin. Nuk sjellin asnjë gjë. Ndizet kamera, e di pse, se ata nuk kanë audiencën që kemi ne. Unë këtu kishe drejtë, pra në kritikën tënde. Unë duhet të flas atyre që më votuan 160.000 veta, po me dorë në zemër dhe atyre që s'më votuan. Por sa ata nisë po prapo, dhe po t'jap drejtë. S'kemi debat këtu. Po ajo që po them është ti ke sot drejtues, politikan, qytetar bashkiak dhe deputet që i flasin vetëm një audiencë, pra një personi. Ata të lësisë vetëm të shofi Ilir Meta se si bëjnë të rejqë litari dhe ata të pëdës duan të shofi, që... shofi Saliu se si hedhin letrat. Oke, okay, ke gjukuar që sara ata të cilën ashtu si gjukoj, që ti nuk e gjukon mirë, jo, si do i gush plotësisht. Jo, në asnjë vend botës... Dhe nëse ata nuk cilën si që ke në idejën tënde që është e dura, ti do ikësh. E dashur, kjo është e dura? E dashur, jo ta them ç'është e dura. Ç'është ti përball, ti përballesh ashtu siç janë, nuk janë me zgjedhje, janë. Jo më sjell me zgjedhje, po them. I ka votu një pjesë e popullit, janë qytetar opozitar. Tani përgjigjen pyetjes së dytë. More s'po them, s'po thua, ajo që po mundohem të sqaroj. Jo, po thua që nuk rri për sa kohë që të rrejë mikrofonin. Po më dëgjoj për një sekondë. Në momentin që ti më thua, kemi 100 veta poshtë bashkisë. Nga ai TikTokut nga Korça, ke Sarilusha nga Tropore. Po vetë TikTok kemi... nga Korça çka ke? Po mos kam asnjë gjë, po të më thuash mua që jemi qytetar që simi fare Tiranës. Deputet që simi fare Tiranës. Ai është për Ilir Vranozin po flet, se ke përmend. Po nuk e kam more. Super protestues, njëri inteligjent në batut më shumë se sa politikan. Më mirë se Ilir Meta. Dhe ato thash. Nuk duam t'ju krahasoj tash se ai të paktën solli 100 veta, kurse Ilir Meta nuk solli asnjë. Por ajo që jam duke të thënë kjo, nëse i thua kryetarit bashkisë që me 100 karagjoz aty, me njerëz që deri dje shanin njëri tjetrin dhe nuk kanë lënë gjë tani, ky telefoni, ky Gazbardi thoshte ti e babi Zenit vrave ngërdec se të vi tur pe ikë zhduku dhe tash të vin të dy poshtë bashkisë tani unë s'jam aty që të bëj po të gjaj që është. Po flas për qytetarët e opozitës frasë. Ti po flas çfarë duash për ta. Grita problemi nuk është problemi. Ja ta shpjegoj. Këto janë disa akuza. Roberta, mund ta shpjegoj? Jo, një sekond lutem. Jo, po ishte pyetja e dytë e Gritës, më ndërpren. Jo, vetëm një moment, një ndërhyrje të shkurtër kam. Unë ndërhyrje. Pra, këtu nuk kemi akuza të këtyre personave që ai abuzon me faktin që abuzon, nuk kuptoj që abuzoi more, ai erdhi me bluzën, lironi babi. Shikoj, i pëlqen ky spaku. Çi pëlqen të përballet me një opozitë e cila të ndar copa e cila nuk ka sot besueshmëri në ndarë publik. Po është e vërtetë kjo gjë, por ti nuk ke, fal zotëri. Ai kërkoi falje edhe që s'ka opozitë. Jo, po ti të pëlqen të përballesh me ata dhe ti nxjerrësh akuzat atyre. Pra kisht nuk janë kështu. Do kontribuoj edhe vetë të ket më shumë veta. Është spaku që ka bërë ato hetimet dhe kanë nxjerr këto fakte. Sapo ilustrove për që ne përball drejtësisë që thoni ju që keni bërë këtë gjë. Po them edhe një herë. Ata mund përfitojnë nga kjo histori, sa përfitojnë, sa përfitojnë. Falenderoj. Falenderoj. Po ta them tre herë, falenderoj. Nuk janë akuzat atyre apo jo? Po ta them tre herë. Janë akuza serioze të spakut. A do të thonë që Gazi i thot Flamur Nokës ke vilë 700 euro nga kriminalet? Ajo është histori tjetër, mua ajo ka dalë punë atyre, ja kam thënë në sy, unë e thash Flamurit në sy këtë gjë. Këtë enter ne kisha përpara, e kisha falendërova tre herë. E kisha përballë. Sa ilustrove pikën time, pra diferenca mes nesh duke filluar nga i pari kryeministri deri tek socialisti që sa është fut në këtë fushatë të re. Ne flasim për një standard. Të gjithë ne themi e kemi një standard. Ne flasim për një standard tjetër që tani standard opozitar rënë shkruajnë dhe thotë kemi çuar plot amendamente, të cilat na i kanë hedhur poshtë të gjitha. Ata sigurisht dy treta buxhetit shkojnë për paga sigurime, shpenzime operative. Është pa vërtet se sa. Ata në shumë vizion ekonomike qirat sociale opozita ka votuar gjithmonë pro, ka rritur taksat disa herë, atë të zënjes së hapësirës publike 10 fishoj nga 150 lekë në 1500 lekë për metër katror. Tani, pra, këto janë diskutime konstruktive. Ja këto, janë diskutime konstruktive? Ky taksës të lokaleve të bllokut, se vetëm aty është për kjo, të lokaleve të bllokut i përket mandatit tim të parë, kur kishim një opozitë normale. Dhe argumenti që ra dakord me opozita është, nëse ti shet një pije me alkool dhe ke zënë trotuarin në blok, dhe shet 15.000 lekë apo 20 euro sa ka shku tani në lokalet e bllokut. Ti do paguash diçka për qytetin. Dhe është thuajse zero këtu në Kashar. Thuajse zero, mund të jetë diçka që rrezika smlitet fare, është aq minimale sa më shumë na kushton. Taksa e zonës së hapësirës publike. Dhe ka qenë për ato të bllokut dhe se kanë sjell këta se kemi bërë këtë që në opozitën e parë. Mandatin e dytë serdhën, mandatin e tretë sa janë kthyer, pra u pajtua babi i Zenit vrasës me këtë telefonin që thot vila e Flamunor, po pajtuan këta dhe u kthyen edhe këta dhe kanë ardhur vetëm një herë. Në atë herë që erdhën, nuk kishte asnjë propozim. Pra, kemi pasur tërheqje litare, unë nuk jam për këto sportet, shtangizën, i mbështes sportet, kemi luret olimpike, kemi super skuadra, por nuk jam vetë i tërheqjes litare dhe i mundjes në aty. Sot kishim ca mundësa që do bën shtetas shqiptar, pra mundohem të ndihmoj sportet, po vetë nuk jam i asaj kategorie. Dhe po të them edhe një herë, të më thuash që vjen këshilltarit kur ka një protest,
ku këta thonë do bëjmë këtë, do bëjmë që një vrim në ujë bëjnë, policia gjithmonë i merr seriozisht dhe e marrin ata godinën. Siç ke parë në kryeministri. Kryeministria rrethoi dhe thua, mirë, mbaro çka ke për të thënë dhe na i çon letrat. Letrat del policit thotë, më sill morë letrat. Tashi, të bësh show dhe të mos kesh votuar ndihmën sociale, ju i keni publike ata thonë që kemi votuar për gjithmonë. Mos beso mua, shife muajin e kaluar dhe shife se u votuar. Shko shife. Do të pyes tani për disa gjëra sa i përket administrimit. Po si ishin as fizikisht, do të thonë si e kanë votuar ndihmën e kaluar kur si ishin fizikisht. Ja po do të dëgjoj dhe do të them përgjigje për atë që thua se unë s'kam qenë aty, nuk jam qytetar i asnjë sports. Por diçka duhet marrin përgjegjësi në rast sa thon këtë. Jam e bindur që diçka do të thon. Kur ka një protest dhe vinë gjithë karikaturat e opozitës. E merr policia dhe policia thotë kur mbaroni sill. Pse janë karikaturat e opozitës? Po pse un besoj që Ilirmeta është një karikaturë. Un besoj që ti mund besosh një 2 3 njerëz. Un besoj që njerëzit që bën gërdecin. Nëse ato janë 5000, 2000, 3000, 1000. Do të shoj unë njerëz të njëjtë që mos fliqen fare, se me ata 100 veta nuk atëherë është çështje e tallje. Jo më spotallë, po jo më thjesht jam duke thënë. Gjithë në dorë. Jo, jam duke të thënë këtë. Nuk është një betejë politike. Jam duke të thënë këtë. Siç e tha dhe Berti, un kam detyrim. Un po them ai ka detyrim. Un kam detyrim. Ai ka tjetër përgjegjësi ndaj publikut që ka votuar në qytetarëve të Tiranës. Me un kam detyrim. Me ata persona po ai betejën me ata e fiton gjithmonë. Nuk është ky problemi. Problemi është me këtë dosje këtu. Tu është gjithçka. Po ka vdekur akoma që flisin sikur se janë këtu, janë prezant. Jo thjesht po diskutojnë. Për 160.000 veta që votuan. Dhe për 100.000 veta që nuk votuan, jap llogari dhe prandaj jam këtu. Po ti jemi për deputetin e Kuksit, apo ti jemi për këta që vinë për ekskursion, apo për njerëz që kanë kartelën, domethënë, po shikoj aty njerëz që ne i kishim pas për vjedhjet e qytetit studentëve, dhomat e studentëve. Ti më ata po. Do, po ti jet puna për këtë, hajde më po të sjell dhomat sa veta staf. Po mirë, ai deputeti pushim aty dhe trim poshtë. Nuk ka drejt të revoltohet për korrupsionin. Po ti por ata janë tashmë të dënuar po të flas, po të flas për njerëz. Deputeti Kuksit po them. Po të flas. Është ka drejtën e vetë revoltohet për korrupsionin. Patjetër, po qëllimi i tyre nuk është të kërkojnë transparentë, se kanë mundësinë të na e tregojnë, besojnë një të gjëra, dhe të mos i bëjnë nofka krye prokurori dhe mos i bëjnë nofka. Ti them vetëm një fakt, ti them se thot Velia që vetëm e mbyllë jo, nuk pyes. Grida ka një drejt, më fal. Vetëm një fakt. Vetëm një batutë. Grida ka një të drejtë. Ata gjithë jetojnë në Tiranë, ata kot vetëm votat marrin ende, po jetojnë gjithë në Tiranë. Kështu që në këtë sens shkojnë në provinca vetëm për të marrë vota dhe pastaj jetojnë gjithë Tiranë. Dhe ankohen nga Tirana që është atë. Nuk kam asgjë me këtë. Unë nuk kam asgjë me këta personat që ju përmendët dhe që thatë sigurime etj etj. Ata do përballen vetë në gjykatë dhe është çështja e tyre nëse fitojnë apo dalin pa fajshëm. Çështja është me ato që përgjegjësitë e kryetarit të bashkisë. Dhe ju thatë që ai ka qenë deri në 2020 në Teusielci. Unë kam një dokument këtu, merri tani për shembull që ju ato e keni emëruar drejtor, keni emëruar tek ndërmarja DC Tirana DC, që është një ndërmarje me gjithë ato buxhetet e tjera. Pra, edhe është larguar. Ai është ndërmarje pa të ardhur, është ndërmarje që s'ka asnjë funksion publik. Por si ka, ai është është ndërmarje që në fakt me qira fjala. Pra, ata kanë qarkulluar, në ju, domethënë në detyra në bashki dhe pasi edhe pasi janë kallëzuar nga kandidati. Po jo mërë se në kalëzimi është bërë vjetë si shte. Po vjetë. Dhe vjetë nuk kanë qenë detyrë. Dhe ajo që po nga tronë, janë dy gjëra komplet ndryshme. Dokumenti që kisha unë thoshte që ata kanë qenë deri në shtator 2023 në për detyra në bashki. Janë dy gjëra komplet ndryshme, po thamë. Po që? Që këta njerës, në ato për cilat akuzohen, në IMT, në UCLs, apo dhe komplet nga bashkia, kam pasur fazat detyre dhe i kam shpjeguar gjithë datat kur kanë qenë në këto detyra. Dakor. Ajo që jam duke thënë është për gjërat që akuzohen, dhe për detyrat që kanë pasur, do shkojnë të japin të gjithë llogari. Për sa kohë që ti thua, ai mund të ketë qenë pastaj që kanë qenë aktivist politik, më që më pyetë ku i ke takuar. Partia Socialiste për detyrën në bashki mbi antar, kam takuar pafund njerëz. Ti ke detyrë që të japësh një sfidë, mund të kenë bërë 99.000, një ka nevojë ta sqarojnë dhe për sa kohë që në bashkinë e Tiranës nuk kanë qenë në ato detyra në momentin e arrestimit. Së mund të thash më drejtor dhe ish drejtor, nuk kam shmangasin. Si janë dhe tjerë që kanë detyrim mas paraqitje, që në fakt kanë qenë drejtor dhe gjykata ka kërkuar pezullim. Ka disa tjerë që s'ka kërkuar asgjë, vetëm të paraqiten dhe të informojnë. Pra po ta themur, të gjitha kategoritë, po pyetja është, do t'ju themi emrat dhe do i linçojmë këtu? Do hedhim në gurin e parë, si bëhet pa mëkat. Jo, kështu që pun kam për sa kohë dy bashkia ka bashkëpunuar në të gjitha kategoritë, edhe arrestin me burg dhe detyrimin e paraqitjes. Edhe pezullimin, edhe mos pezullimin. Por një gjë nuk puna e thua, pse nuk ka monitoruar përpara? Atëre, Grida, më lejo. Kjo përsëri do të vazhdojë. Unë shpjegova disa herë, po nëse nuk do ta kuptosh. Sërish thua që nuk e kam në detyrë. Gjithsesi, jo, nuk thash, po nuk thash këtë, më Grida. Ajo që kam thënë është në sistemin e prokurimit publik ka APP, KPP, pra ka një gjykatë brenda.
dhe e cila s'ka funksionuar, domethënë. Po si janë fare të Bashkisë Tiranës, si janë as kryeministrit. Pra nuk, pra janë institucione të pavarura. Ka asnjëherë korrupsion. Janë institucione të pavarura, në pjesën më të madhe kanë kap. Këta APP dhe KPP dhe vendimi i tyre zbatohet. Ka raste kur ata thonë se meriton ky, e meriton kjo. Qartë as vjas ata se kanë pas të mundësi të dinë. Në këtë rast nuk e kanë kapur, thua. Po sepse nuk e kanë mundësinë të përgjojnë telefona. Kjo është një drejtë për telefona, për gjurmuar njerëzit, për t'ju bërë bastisje në shtëpi. Është një drejtë që me konsensus dhe me vota, ja kemi dhënë SPAK-ut, s'ja kemi dhënë APP-s. APP-ja shikon letrat. Qartazi, ne na duhet që nga ky psim, që është psim, edhe pse është 1% e kësaj pune të madhe, të nxjerrë ca mësime. Si mundet? Po pikërisht jam i përgjeshëm, po vi dhe po jap llogari, se po tjetër për ata 100 veta që nxjerrë sa ju aty. Struktura auditimi, domethënë? Kemi bërë, kemi filluar dyshim. Struktura auditimi do duhet që të ketë formularët e konfliktit interesit. Struktura të tjera do duhet që të inkurajojnë bilbil fryrësit dhe anonimatit. Ta kishin konflikt interesi këta individ më përpara, pra parandaloheshin? Ende nuk është, jo, nuk është provuar, se s'kan lidhje gjatë. Tani. Çfarë do thotë kjo strukturë nuk e parandalon dot prapë? Fakti që po merremi me të gjitha opsionet e mundshme tregon që kemi një reflektim të thellë. Dhe po të them edhe një herë, nuk mjafton vetëm dies, duhet dhe të shohim sa gjëra dhe këtë po bëjmë. Okay. Sepse unë nuk dua që të jemi 99% perfekt, duhet të jemi 100%. Okej, okay. Lence. Një shprehje që kryetari i bashkisë përmend shpesh, që thotë që në opozitë do të bëhen gjunjë të kallë duke ulur, duke pritur që ai të ketë konflikt me kryeministrin. Në fakt, unë di vetëm 4 emra politikanësh në Tiranë, të 5 nuk e gjej për qamet, të cilët mirë apo keq, nuk lënë asnjë qytetar indiferent ndaj tyre. Është Rama, është Berisha, është Meta dhe është vetë Veliaj. I duan apo i urrejnë, kjo është tjetër gjë. I votojnë apo i refuzojnë, kjo është tjetër gjë. Tani duke marrë krasimin që thoni ju kryetar, a mendoni se në PS ka gjunjë që po bëjnë kallo, pikërisht duke u lutur për këtë arsye? Partia juaj ka dy gjëra që nuk i fal kur. Suksesin vetjak dhe karrierën. E se këtu citove Kornicën, nuk citove... Ja, po, këto janë reflektimet... Ju t'ingëlloj si Kornica, po e kam shkruar vetë, modestisht. Jo, jo, këtë që ne me zi e falim suksesin, në gjithë që e ka thënë Kornica, ndoshta jemi tipa që përfshim dhe fakti që ti ke një njëri një portal, dhe se cili bën aludimet e vetë, atje për dënime, të bën gjyqin, të qonë në Siberi, të qonë Iran, e të fut në lloj-lloj prallash. Ky është i sport që po luhet, u në fakt po luhet kudo në botë. Populizmi, histeria, lajmet e rreme, dezinformimi, që se këto janë të pafashme, këtu mërziten vetëm unë dhe IMM, që dëgjon lloj-lloj poshtërsisht, po kur ti shikon se si dezinformimi ndryshon zgjedhjet në Shtetet Bashkuara, në ca betejë, në ca kongres, në ca parlamente që do shifet tani edhe me europarlamentarët, kjo është një gjë që po ndodh rëndom në botë. Kjo pjesa e dezinformimit, lajmeve të rreme. Unë për sa kohë që nuk vë syrin ke Chelsea, apo të bëjmë si sigurims, apo të bëjmë si inkuizitor mesjetar i stafit tim në bashki, kam dhe i detyrë tjeshtë, jam dhe kryetari partisë për gjanë, nuk e bëjtë asë në parti. Kështu që unë këto lloj sporti, inkuizicioni, intriga, ashtu, cismi si shof. Ju a mund të ketë një organizatë madhe lloj-lloj budalliqe që thashë themesh, pse më hoj. Po për sa kohë që unë nuk abonohem te kjo filozofi dhe te ky lloj sporti, them që fle e bëj gjumë rahat, aq pak sa bëj ju thatë, ju thatë pak më parë, se besoj, si jam marrë njërë. Oke. Se se besoni ju. Mos ta lëmë zotin parë mirë. Jo, sepse gjithë këto, shiko, gjithë këto që thoni ju që sume që ande këtej do këto nga diku financohen se nuk bëhen vetëm në opozita apo jo. Në PS kemi një nga një herë atë që e dinë të gjithë, qytetar për të zgjedhin që të gjithë të heshtin. Një lloj si ata të smurët që janë në fazë terminale dhe i thonë mos e çaj kokën se nesër do ngrihesh nga shtrati që bën. Pra mos pse në fazë terminale për kundër të kulmin e suksesit. Kur nuk i thuhet diagnoza. Së dyti jemi në një moment të jashtëzakonshëm hapje. Mos ndoshta nuk do antarësohesh njerëzit në një parti që ka këtë lloj intrigash që thua. Gjykoj që jemi sot larë nga qenit perfekt, ka plot gjyra që mund të përmirësojmë, shpresoj që djemë dhe vajzat rinë profesionistë për nga bashkohen, një gjyra që nga përqyrë shumë është për bashkohen njërës nga sektori privat, që zduan fare punë shtetë. Është hera parë që vinë njërë që thonë, e, unë du t'jap një ide, si mund t'a bëjmë turizmin më mirë, du t'jap një ide, si mund t'i bëjmë këto gjyrat e urbanistikës pak më të thjeshta, më të kuptushme. Kam një ide se si mund të fusim disa elemente të rinj. Unë po flas për politikën. Mos ndoshta mungesa e opozitës, mungesa e ndrojtjes suaj, sa ta mund të jenë një alternativë për pushtetin tuaj. Ju ka bërë që ju të jeni përballë arrogancës jo. Tuaj vetjake në vend të opozitës. Jo, jam sot jo vetëm jo arrogant, por shumë i përunjur. Kam thënë disa herë, ndjesën, reflektimin, organizata dhe nevojën. Organizata e Partisë Socialiste vazhdon dhe votohet e do vazhdojë të votohet.
të jesh i sigur që ne do fitojmë zgjedhjet e ardhshme. Ta them unë pse. Se njerëzit thonë, këta nuk janë perfekt, por këta dinë të reflektojnë, këta dinë të kërkojnë ndjesë, këta dinë të bajnë përgjegjësi, këta dinë të i përgjigjen. Dhe seansi ata, do të thuashë. Dhe seansi ata, shiko, Elbasia është si ata, Shqipëria është si ata, Tirana është si ata, drejtësia është më si ata, ekonomia është më si ata, turizmi është më si ata. Ata e pranë vetëm Erioni dhe Partia Socialiste, sepse edhe pasaporta kanë më ata referencë, edhe pasaporta, edhe pasaporta, edhe pasaporta shqiptare nuk është më ajo. Atëherë un jam rritur në një qytet ku njerëzit flasin pasaportë me kakofoni. Sot jetoj në një ku njerëzit vijnë rradh për të mbështetur aq sa janë. Velia, në vendimin e gjykatës që ka marrë masat e sigurisë ndaj drejtorëve të bashkisë ose ish-drejtorëve, thuhet që në raport me faktet dhe rrethanat si më sipër, gjykata vlerëson se në vijim të hetimeve duhet të hetohen dhe vlerësohen edhe përgjegjësitë e mundshme të titullarit të autoritetit kontraktor ose në punësit të autorizuar në lidhje me detyrimet ligjore të tij për të kontrolluar lishmërinë e procedurave të prokurimit të objekt procedimi për të vlerësuar nëse to ka elemente figurës së veprës penale. Tani këtë e thot gjykata. Kush është autoriteti i titullari autoriteti kontraktor që gjykata kërkon të hetohen përgjegjësitë e tij ligjore për që ka lejuar këtë gjë? Varet nga lloji ndërmarrjes. Te usjellsi është drejtuesi dhe bordi. Tek një institucion tjetër mund të jetë me bord, mund të jetë me emrim, tek Bashkia e Tiranës është drejtori i prokurimit. Pra, nuk aludohet ka... për ju, domethënë, si jeni ju autoriteti? Po pse po më kërkon sërish të komentoj ndimin e gjykatës? Kjo është për masë, kjo është as për të. Po unë pyes ose jam gazetar. Ditën e parë që unë gjykatës dhe prokurorisë nuk i kthej përgjigje, nuk paraqitim kur ka nevojë dhe po të them, nuk janë institucionet dhe Gestapo e armikut, janë të shtetit tonë. I kemi ndërtuar. Ajo që pyetun është mbi përgjegjësinë se juve jeni qytetarë politike të harxhuar. Qytetarët e Tiranës kanë votuar. Jo, as ta ulën tushën, as. Mos jeni pak arrogantë zonë ju. Redimovën. Hapësirë publicitare, ma lejoni mos e vijoni nëse nuk doni që të humbet ajo që po thoni. Hapësirë publicitare.
të 5 bashkitë janë kliente të një kontrate që është bërë nga qeveria. Të 5 bashkitë janë kliente, e cila duhet paguaj pjesën e vetë mbetjeve që çon atje. Kjo kontratë ka qenë për 30 vite. Në vitin e 5-6, pra i bie 2023, duhet fillon të ndërtimi incineratorit. Sigurisht ndodhen këto ngjarje dhe atu ndërpre puna. Sot e ka kaluar administrim shteti. Por unë besoj që dhe administratori shtetror duhet të jetë gardiani kontratës. Sot administratori i kompanisë është një end shtetror. Pra ne sot pagesën ja bëjmë këtij endi shtetror. Zonja Rita Tabaku në vitin 2012 si nën kryetar bashkisë i thot zotit Shemsi Aga, drejtori përgjithshëm i një ndërmarrje, ndërmarrje numër 1 e qytetit, dhe thot në kuadër të përfundimit punimeve të projektit, ky projekt që ju fola me zotin Oldash e zotin Basha, që në fakt kanë bërë gjën e duhur, se në atë moment emergjence kishin nevojë për pak zgjerim, sepse në fakt nuk është pronë bashkisë. Duke qenë se bashkia e kanë administrim, me një shkres i thot ndërmarrjes vet, merret ti dorëzim. Është një tjetër moment për të cilin sigurisht nuk është vetëm opozita, është gjithë opinioni publik që ka shumë pyetje sa i përket inceneratorit të Tiranës. Në atë intervistë dhe në të tjera ju keni thënë që inceneratorit të Tiranës, ne jemi Bashkia e Tiranës vetëm klient, një gjë. Dy, nuk e kemi në pronësi inceneratorin e Tiranës, nuk ka incinerim dhe bordi qeveritar administrues duhet marr hapat e duhur për 1 2 3 5. Nga në tjetër, ju po aty dhe në disa raste tjera keni qartësuar që në ardhjen tuaj si kryetari bashkisë Tiranës, i keni paguar kostin e fundit bazës botërore dhe IFC-s për të bërë konsulencën finale si duhej vepruar me mbetjet e kryeqytetit, shumë e domozoshme për tu pastruar Tirana apo një kryeqytet i cili ka gjithmonë zhvillim, dhe atëherë ishte 37 euro sipas bankës botërore dhe IFC-s. Ju e paraqitët e qeveria e cila tha shtrejnë, dolet e 29 euro për ton mos gabohen në... Zdolim në. Doli një qmim pra, 29 euro pra, për ton. Që, jo, se duhet themi të vërtetën, që pasaj mbi të vërtetën, ndërtojmë argumentet. Po. Vinë bashkë i Tiranës, më kërkon takim drejtore shërë bankës botërore, me drejtore shërë një IFC-s dhe thotë, ke një kësë fundit e një konsulence që po. Ishte bërë nga bashkian për parë nga Luizin Basha dhe me drejtë. Nuk them asgjë pejorative, them bën këtë studim. Duhet të vazhdoj për tek sajtin. Doli me këtë çmim dhe ata e kishin vetëm landfill, kishin parë duket IFC-ja punonte me Beogradin. Qojmë shkretë qeverisë thot vin bashkitë e gjej këtë studim. Keni interes? Thot jo. Pa. S'ka interes. Kjo tjetra është një gjë e pakërkuar mbas 2 vite që s'është fare në Bashkinë e Tiranës. Pra shkon në Ministrinë e Mjedisit, në qeveri ku shkon, po s'është fare në Bashkinë e Tiranës. Dhe ajo që jam duke thënë është tek e para gjej një produkt dhe zbatoj ligjin. Ka. Dhe kontrata me IFC-n ishte kur kryetari bashkisë, jo Luli ose Erioni, kushdo të jetë, mbaron ky fizibilitet, duhet t'ia paraqet qeverisë. Qeveria tha më një herë jo. Nuk e para. Pjekja e disa portaleve për thon këtë ka pripërisë se këtu fle lepri. Sikur bën sikur e ngatruan dhe prandaj Berti ka drejt që ka gazetar, por ka dhe gazetar Gjobaxhi. Jo po e ka kërkuar Erioni, këto kjo s'është fare, janë dy gjëra komplet ndryshme, janë mollë me portokalle. Njëra ishte IFC-s që do e financonin ata, pra e kërkuar nga banka botërore dhe qeveria tha jo. Dhe tjetra ishte një gjë e pakërkuar që s'ka ardhur në Bashkinë e Tiranës. Që s'ka ardhur në Ministrinë. Që e ndiqte. Pastaj pasi kanë mbaruar negociatën, i është thënë të 5 bashkive. Sot. Të 5 bashkive. Po. I është thënë detyrimi juaj në dallim nga ajo që na tha IFC-ja 37 është 29. Po. Dhe ndoshta bursim duket ka 1 euro më shumë se ka dhe atë. Okej, për incinerim. Për atë kontratë që është lidhur. Për atë kontratë. Po që në atë kontratë ju e dini që është incinerim. Dhe edhe një herë. Bashkia e Tiranës po të them, tani respekton një kontratë. Po respekton një kontratë, jam një nga 5, patjetër jam prodhuesi më i madh i mbetjeve sepse janë 1 milion veta. Ta. Vora më pak, Kamza më pak, Rrogozhina më pak, Kavaja më pak. Ta. Po Tirana, pra vetëm një njësi e Tiranës, njësia 5 është sa të katra këto bashkë. Pra po më thua pak a shumë. Pa fakti që bashkia është si dikush e thot, fakti që ky ka abonen autobus dhe tjetra ka vetëm i bilet, i bi që ky duhet të jetë pronar. Po s'ka lidhje fare më. Ky që ka abone thjesht e përdor më shpesh shërbimin, ai që ka biletë e përdor më pak. Dakor, kjo është kjo. Ne jemi të abonuar. Tani, kesh një histori dështimi për besoj që kesh qartë. Jo, vetëm këtë gjë. Vetëm se e kam vërtet pyetje. Është një histori dështimi për dështimi. Është një histori dështimi se ka shtruar të Tiranës. Jo, është një incineratori i Tiranës, po flasim. Qyteti më i pastër. Jo, po flasim se çka që ndonjëherë. Shko, këtu i jemi dakord me këtë pjesë. Unë jam një nga klientët. Ne po flasim se si do administrojmë taksat tona.
Kam një kontratë. Ai investim, ai është një investim, një koncesion i cili sot është i sekuestruar nga prokuroria dhe po të shikosh. Po të shikosh. Se unë lexoj letra dhe po të shikoj atë vendimin e prokurorisë Tiranës, ajo thotë që është një gjithë një histori korrupsioni, është gjithë një histori abuzimi ngritja e atij koncesioni. Dhe prandaj po e thotë. Kjo është çështja. Por ndërkohë po bashkia 29 euro për incinerim. Patjetër mos e po ja paguaj shteti tim. Tani po e menaxhon shteti im. Jam dakord. Dhe po ju them edhe një herë, ju lutem, jo vetëm të sqaroj një gjë. Po derisa menaxhon shteti jot. Mor para ato para shkonin për ti shumë mirë për çfarë shkonin, se kanë dalë fatura që ato merreshin para për incinerim dhe çoheshin pagueshin ande këtej për historira të tjera. Është kështu. Edhe një herë. Unë nuk jam sigurims. Dhe nuk jam inkuizitor. Më lëjo vetëm një sekond. Prokurori bashkive, ju thuhet, nuk është 37, është 29. Dhe ja ku është vendi që gjithë ky qark çon plerat. Dhe kam pastruar qytetin cep-cep. Dhe paguaj më pak se oferta e parë. Te trau aty mbaron bashkia e Tiranës. Edhe një herë, fakti që dikush ka abonë, nuk është pronar autobusi. Do me thënë. Jam duke thënë edhe një herë që bashkia e Tiranës sot e vetmja gjë që më lidh mua me inceneratorin është që çon plerat deri tek trau. Është unë që plerat ke trau. Po kush është autori që ka ngritur këtë që ka dhënë këtë, i cësh pjesën e bashkisë Tiranës apo përveç shtetit shqiptar që deri tani thatë që është që ka procedura ngatro shoferin autobusit me pasagjerë. Ngatro shoferin autobusit, po ngatroj shteti shqiptar i cili ka dhënë një koncesion. Një koncesion. Vepra po ta them, shteti shqiptar ku përfshihet edhe bashkia e Tiranës, i kanë dhënë koncesionin një kompanie fantazm që nuk ekziston, dhe që sot është nën hetim për abuzime dhe është dhënë, pra ka një përgjegjësi që është dhënë ky koncesion përfshirë edhe bashkinë e Tiranës apo jo, që ka planuar të jepet. Këtë po flasim. Se ti ke dieni për të thirrë informacione, duhet të shkosh patjetër në prokurori. Mundi të them. Sot prokuroria po thënë. Mundi të them që të gjithë gjërat e Bashkisë Tiranës, edhe këto histori që thonë, po këtë ka kërkuar Rioni që doli që ishte gënjesht. Pra disa gazetarë ishin në payroll, që i thonë. Ju keni pranuar, ju e keni miratuar. Dhe u vërtetuar, një sekond more, një sekond. Nëse Bashkisë Tiranës i bëhet një pyetje në parim, dhe i thuhet, keni interes ju që siç çdo ligji një për qark, që kjo të zgjidhet se mund të gjejmë një zgjidhje. Jam përgjigjur më that se kushdo tjetër. Në parim, ok, na tregoni detajet. Shofësh ti përgjigjen, se s'po i them tani se ata njerëz po merren më politik, kolekt të djath, po shofësh janë përgjigj për shkite vogla, çarçaf, duke thënë dëmimin, edhe sa të gazetarie. Si janë përgjigj të tjerët? Unë jam përgjigjur thatë, po në parim jam dakord. Kush është kryetari bashkie? Po pyetë një kryetarin bashkisë Romës, do t'i zgjidhin plerat, që mos vinë ato çingalet të hanë te kolekt. Po kur mëson tani që paratë që janë paguar, paratë që janë paguar nga taksa paguës të Tiranës kanë shkuar për historitë Çfarë kanë shkruar atje? Çfarë qendrimi ke? Ke një qendrim për këtë? Ligji thot. Jo, duaj një qendrim për këtë. Ja ta them unë për qendrimin. Ligji thot që kryetari i bashkisë, jo vetëm i Tiranës, të pesnë që jemi klientë të landfillit, edhe i Kavajës, që ka PD-ja, që më duket një djalë që do të bëjë gjëne mirë për qytetin pavarësisht se ne kemi bindje politike ndryshme. Thot, çfarë thot ligji? Kontrata? Se ja i PD-s është se prish, se nuk e ke ti në dorë. Ti ke bërë një kontratë që është në arbitrazh, që është duke u hetuar dhe sot e menaxhon shteti, dhe kjo kontratë thot ti ke detyrë të sjellësh aty, pra bëj qytetin të nxit dhe çoj aty. Dhe prandaj ka prokurori, se po thosh ashtu ma jep mua atë, më bëj të prokuror. Qëndron si logjik, më lër ta mbyll këtë lencë se do të ta kuptoj. Në top story këtë. I pyet ti njëri, po mirë, kur shkon blen bukë, blen me peshore, vjen me peshore me vetë, ai thot, "Ore, detyra ime është shkoj të blej bukën për familjen time." Se është një migrant, se është një migrant, megjithatë, Erion. Si bie që çdo njeri tani duhet të jetë dhe prokuror dhe gjyqtar, dhe ne duhet të shkojmë të armatosur për gjithë. Janë ndarë gjërat. Edhe kur shkon blen ushqimet, ti thua, okay, ka një institucion që mat peshorët, ndoshta të jep më pak, më shumë, nuk e di. Këtë nuk e di. Ti shkon për të shkuar familjen tënde kur blen. Logjika e kryetarit bashkisë është, unë i çoj plerat tek trau i landfilltit. Jo logjika është ligji dhe kontrata. Pra ligji, dakor, ligji, kontrata. E themi kontrata. Por për shpirt më bën e prokuror, por se kam mundsinë. Ta referoj më mirë. Ligji, kontrata. Kështu është ajo që më the. Kështu ta referoj. Ligji dhe kontrata është që Bashkia e Tiranës në rastin konkret i çon deri ke trau dhe paguan 29 për diçka që e ka të shkruar që është incinerim. Besoj këtë e keni shkruar në kontratë që mbetjet atje do të jenë të inceneruara, të djegura e të ri etj etj. Kur ka një ditë tani të pyes edhe si politikan, jo vetëm si kryetari i bashkisë. Kur ka një dieni që atje nuk ka incinerim dhe nuk është bërë landfilli, ngrihet një shqetësim ta zëm se kontraktualisht nuk e çari bën fare. Por tani, kryetari i Bashkisë Tiranës 1/3 të Shqipërisë nga densiteti dhe rëndësia. Dhe kryetari i Partisë Socialiste Tiranës e ngre këtë shqetësim që e pranon që atje nuk ka incinerim dhe po paguhet 29 euro për incinerim. Nga pikpamja e politikës civile. Kontrata thoshte që incinerimi duhet fillonte në 2023. Në 2023-in u konfiskua. Pra, u bë e pamundur, mjafton vetëm kjo logjikë për të thënë që jo vetëm që se ka autoritet një nga bashkitë,
Por, si pas kontratës, pra anomalia që s'ka incinerim, do niste në bazë 2023 nëse s'ka nisë punimet. Kontrata thoshe, dhe në 2023 do presohen dhe do përdoret sealant fill dhe do hidhet gjelbrim, që është edhe nga pamjet. Kontrata thot gjithashtu në 2023 do fillonin këtë punë. Në 2023 ndodhi ky hetim që e bllokoi. Por kjo është gjë që duhet ta nxjerrë jetimi, pse në 2023-ën, çfarë ta themi tani konspiracion që koincidenca ishte që kur duhet fillonte incineratori, u bë hetimi dhe konfiskimi. Ajo që ditë them është qytetarët kanë një garanci sot Tiranë që kur i hedhin plerat nuk ju rrin aty me ditë, madje disa herë në ditë, madje tani që është Ramazan dhe ka dhe iftar dhe restorantet prodhojnë shumë më shumë pas iftarit, janë shtuar dhe dy turne të tjera gjatë. Thuaj që Tirana është e pastër, pra, domethënë. Që është e pastër, po pyturisht, bë një Fox Pop dhe thuaj, ma jeni me, pak krasuar, atë raportin e OBSH-s? Krasuar me qytetin nga vjen, më thuaj si është Tiranë. Kjo është sa është e ndotur Tirana sipas organizatës botërore të shëndetësisë, dhe është një ndër qytetet e ndotura. Jo, s'është një nga qytetet. Si nuk është? Po, do ta mohosh OBSH-n tani? Po s'është. S'është. Tani bëj një gjë politikisht ndoturi, mirë. Më dëgjoj mua në këtë gjë. Pranoje këtë? Që të pranohet OBSH-ja, që gjithë gjërat e tjera ti ke thënë të vërteta, po nëse hedh poshtë OBSH-n, i bie që do të vijë ndyshim gjithë gjërat e tjera. Sërëm një gjë, o Grita, sërëm një gjë. Po të nxjerr një gjë që është e OBSH-s. Unë jam smur nga tëmthi, jo nga truri. Pra tëmthin këtu e kam rregull. E ken ka dhe aty tëmth, ka dhe aty gur që mund të nga toksinat. Nuk ka gur. Patjetër që kam toksina, se është. Po. Mos kjo bota jonë është një bota e lmuar. Atë mos e ki fare dyshim që dhe stresi të jepet. Por kam hequr këtë tëmthin këtu, jo tëmthin këtu. Po logjikën e kam vend. Që të thotë? Dhe të më thuash mua që jemi 1503-ti, dhe jemi nga vendet më të ashtu, s'u nuk kuptoj të ishim i pari, i dytë, i tretë. Po thuash 1503-ti dhe mos e kesh me të kuqe. Po ta shikosh 2021-2022, e ke pasur me dverd. Është si ata gjobaxhit, se po do të shikosh. Një sekondë, po lër ta mbaroj, tani un po them. Se më the një nga më të pisë. Po nuk të thash, është ndotur, thash, nuk thash nga më. Po ta kthej, unë nuk e bëj këtë kurrë, nuk ta jap kurrë. Kemi akoma, në labels. Kemi akoma papaj. 2020 16.0, 2021 ishte 12.5, 14.5, 2022 ishte 23-shën e ke rrit prapë. Po se kemë të kuqe, po të them edhe një herë. Po të them edhe si ke zonë kuqe, akoma e verdhë dhe portokalli. Ke qenë me të kuqe komplet, ke qenë 25 e ke pasur. Dhe po them që je 10 pikë më poshtë. Po si je 10 pikë? 2020-ën ke qenë 16.0. Je 16.7 për të shtetë. Po më të më thuash si më poshtë. Të më thuar. Po mirë, po të shikosh ka një oscilacion se ka e di çfarë po më kujton tani? Ato portalet që thanë bëri lali këtë erën sa Arjani ishi sa ndotur në Tiranë. Ndërkohë që ditë gjithë Europa. Po s'është ke ka ardhur 2024 era sa Arjani tani. Po sekond more ta shpjegoj. Tani po e kam fajin. Po e kam fajin. Realisht politikisht e pranoi këtë? Po ta them dhe është më e ndotur. Dhe më thuaj. Është shumë më pastë. Shko shqip pyet këtë dush, hapi tani. Ja, do ta do të rastojmë. Ja, vitin 2016 tre stacionet matse të ndoti në Tiranë. Po s'merr më fare bashkia për shërbimin meteorologjik jemi ne tani më çfarë. Disi më bën si koncert vitin 36, thoshte ai po vinte. Po vinte programi nga prefektura, s'merret bashkia me këtë tani. Është jashtë kontekstit. Do të më çamëret bashkia. Live tash për ju, ku e ke kamerën? Il Meteo. Sateliti Copernicus që jep ndodhi të shifet si e ke. Air quality. Shifë. E hapa tani, asë e këshin programuar të pyti asë iqë. Air quality në Tiranë, shife. Shife. Decent, acceptable, discreet. Si jemi të ashtin këtë moment pas Saharianës, acceptable? Shife. Mi pra në qofë se Grida duhet bëjmë një marveshje, me që më thua pra no, që jemi 1503 nga ndotja, pra kuptoz e që sharak është, se ti ishim i dyti me ndoturi, i treti, po jemi 1503. Në 7000 e ca. Po pa tjetër mëse këtë qytetat vogla, more që jemi më të ndotur se Puka dhe Devolli, unë e them dhe në tjerë, pa tjetër more, se pa tjetër aty s'ka makina, s'ka njerës. Me të gjitha pra qytetet, pra, me të gjitha qytetet. Pra, edhe në Shqipëri, pa tjetër mëse gjithë vinë Tiranë, ma tje, përsa ko që të thash, vjen dhe deputeti Tropojo, si Kuksit, i ka bajsë në Rëgjinës. Jo, po është gjithë jetë në Tiranë, pra, ishte ilustrim. Qinqja e protestuesve është dhe themi 100% i popullsisë. Po çikosh njëri vjen nga Kosha patjetër se duan të vinë gjithë në Tiranë dhe ne jemi viktimat suksesit tonë, unë pranoj këtë. Nga gjithë janë në Tiranë. Dhe po çikosh, shive ku e ke. Shive se pas ke shkallën sipër. Tash do të bëj një ditë gjë. E po pranoj pra Grida që ne që kemi mesatar, nuk kemi as kuq, nuk kemi as Leila, dhe nuk kemi as Mavia, shive shive. Në gjithë verbin ton një gjë mesatare, se Tirana është krye qyteti i Evropës tani, i rinis, i më i pastri. Po kjo është e vërtetë, po që është i rinis dhe i Evropës. Sikur ti thoje një gjë mesatare, unë nuk do ta kisha nxjerrë këtë tabelë. Ti nuk ke asnjë tabelë në mendjen tënde. Po jam ta bëra live me sateliti Bashkimit Evropian. Ti thua që ore po, këtë gjë. Po live more. Po, për si? Po live. Po dakord. Nëse do që unë të pranoj që kam bër,
atë erën e Saras, atëherë duhet që 360 ditë të tjera të thosh Lali bravo të qoftë për këtë kohë në bukur që na ke sjell. Pra, o do ma japësh demeritën, që s'e meritoi zoj diellin edhe vetëm ata të ish partisë tënde rregullonin. Unë s'merrem me diellin dhe me ata, jo, ata të ish partisë time kanë kapur se ti e kishe diellin në dy foto njëkohësisht. Po jam more ku e ke. Dy diell. Po jam more ku e ke. Dite një nga perëndimit, të dilte një nga lindja. Po patjetër se është dielli i PS-s që i verbon të gjitha, as diskutohet fare. Jo, po dy diell keni ju apo? As diskutohet fare. Uniteti Parti Popull prodhon edhe dy diell. Unë di që Shqipëria diellin e ka nga perëndimi. Uniteti Parti Popull. Juaj, Rilindja. Joni, i Rilindjes. Po. Ka sjell 3 herë fitore të kryeministrit të Partisë Socialiste. Për Ilindjen. Dhe ka sjell 3 herë fitore të Bashkisë Tiranës. Njëra më thellë se tjetra. Po pra po. Dhe kjo me jo show, më të mirë. Apo me realitet është diskutimi, prandaj unë po bëj këtë. Realitetin unë të ftoj. Shko e ecni një ditë. Do të pranosh një realitet që thua se po. Jam, do, po e ketë. Ja, ne jemi viktime suksesit ton. Do është e madhe. Do të më budallëpsësh me zor, siç e shikon aty, është në një nivel mesatar. Ja ku e ketë. Është arritje që është në një nivel mesatar. Po dhe të mësuar që ecin në rrugë të Tiranës me plur, po mirë, janë arritje? Po fal, po kjo studio pa beton është bërë? Jo, ne, po pse në botë ato që e bëjnë me beton dhe pa betoniere janë më budallëse ne apo më çuditshëm se ne? Edhe kjo studio është bërë me beton. Po, kjo është. Do mbarojmë tani dhe do shkojmë në shtëpi që janë bërë me beton. Asnjë do shkojë të flejë poshtë urës. Se shqyqyr zotit në qytet që nuk ecin betoniere. Ato i bëjnë pa? Ta them unë, pa kamiona, pa betoniere, pa makina. Sa betoniere, ore për shpirt, po pse më dua unë të ketë ndërtim? Po në momentin që ti 20.000 veta që të vinë çdo vit në Tiranë, që ka nevojë për 8.000 apartamente, që vinë me 8.000 makina, është 1/3 raporti. Nëse ti nuk jep leje, ata do fillojnë ndërtoj pa leje dhe ne ndërtimin pa leje në Lande, në Parkun Rinia dhe ke liçeni e provuam dhe dështoi. Kështu që më mirë të ndërtojnë me leje, por thon ca njerëz, po pse ka dhe paradite? Sepse shkolla ka një afat që duhet, për shkakun shkolla e Minduraku ka leje, më thon shumë ata në bllok. O Lali, jemi turistat, po më Lali, po i them, po ata të Mindurakut që janë fëmijë të vegjël dhe që po bëjnë shkollën ke Vasil Shanto, ata ishim, nuk presin dot të ritmin. Kemi qenë top story, mban në majën e zgjedhjeve që më ke thënë Astiri do ta bëj shkollën tani. Po ti di, e di historinë Astirit. Jo, do ma tregosh pas hapësirës publicitare. Do ta tregoj që shkem atë. Po. Dhe jemi të 1503-tët, jo të 3-tët nga ndot.
si fitojmë ne tek Astiri dhe tek Liçeni Thadhe të Sauku, sepse njerëzit thonë, ej, prit pak, pavarësisht politikës ditës, ky që bëri 40 shkolla, i bënde 45. Dhe su bote e Kastirin, dhe të kodrat e liçenit. Qasë më shkruajnë për shkollat që mungojnë? Qasë më shkruajnë për shkollat që kanë 20 nëzënës në klasë, që do me thënë nuk ka arritur asë ke nivelli normal shumë i pasjes shkolla? Njerëzit normal them që njof... Asë unë aza madhe nuk u bë me gjise u diskutu, asë rindërtimi nuk u s'ka minuta të ashtetu, them gjithë, rindërtimi nuk u mbyllë. Do me thënë... Por unë e kuptoj që ju doni që gjirat janë më keq, po faktet janë kokëfor se gjirat janë më mirë. Ashtu? Po, se 5 maj ka hy ke rindërtimi. Kombinati shpërndahet javën tjetër, fillon short. Po, patjetër. Kanë marrë 600 familje. Kur do jetë ajo dita në cilën kur ti vjen në studio nuk është tani ka hyrë. Po lëre more të mbaroj. Po sa isha me Iliro Xhollën Elvis Naçën, fshati i fundit në zonat rurale mbarojmë 5. E fillua me Arbër Ajdarin ke fshati i parë në Vaçar, se tani unë do përdor gjithë mundësitë që kam edhe për te i bashkisë për të sjellë shokë mi që adoptoi një kofshin çertet se ky është pasioni jetës ime që ta çoj këtë qytet përpara. Dhe të thuash tani kemi faj për Saharan po, për tërmetin e, për pandemin tani. S'ka buxhet për arsimin që të duan ta mirëdashësit jo, pra, dhe... Kështu. Jo, pra nuk është kështu. Se taksa arsimit jo, pra, është rritur edhe është jo, bërë dhe për pensionistët. Jo, nuk është. Dita. Si është? Po. Futemi në. Ja, atë ti shpjegoj, gjërat në të njëjtën renditje që i tha, apo i të bëjmë mbrapsht, apo i bëjmë mbrapsht. Taksa ka qenë gjithmonë aty, ka qenë për gjelbrim, thjesht ka ndryshuar destinacioni se na duan më shumë shkollat dhe unë gjelbrimin e gjej me mënyra të tjera, me ambasada, me kompani të tjera. Po i dhe mundësinë për të krahasuar. E dyta, këtu pas së mbaron. E dyta, nuk mbaron kjo. Patjetër, për shpirt këtu, jo 40, sa ai ka, ai këtu ka bilanc grida. Po çati bëj, po çati bëj. Po gjithsesi ka, po një sekondë ta, o po lutem lësh ti për, o po jo. Roberti, ma çani mund të ndalosh apo ja çaj hall. Nuk je as në fushat as në gjë. Po jo, po ta shpjegoj pse. Ke fituar 3 mandata, i ke fituar me merit. Po ta shpjegoj më. I ke fituar me merit zotri. Pyetja ime që pyetja ime është kjo. Po pse ke 45 për të bërë 40? Jo, pyetja ime është kjo. Asum ata që s'kan për asnjë. Ke 3 drejtorë të rëndësishëm në prokurori. 7 të tjerë janë tani këtë, jo vetëm që e stërkonsumove. Po duhet tani po duhet të bëhet personale. Po pyetjen që dua unë. Po duhet të bëhet personale ose apliko për shkollën e magjistraturës. Edhe njëherë po them. Po duhet të bëhet personale dhe thënë. Drejtor të afërt të prokurorisë. Ta ruajmë në reflektimin tënd. Ta ruajmë në reflektimin tënd. Më dëgjoj pyetjen që po të bëj se s'ta kanë bërë gjithë 5 herë për këtë. S'ta kanë bërë këtë pyetje. Ti s'do fare të diçka. Nuk ta kanë bërë këtë pyetje, po ta dëgjoj, më të ma dëgjoj. Po jo, nuk jam por më të jetosh përgjigje. Jo, në reflektimin tënd që ke bërë. Në reflektimin tënd që ke bërë. Po mirë, po pse në ndjesën që ke? Do të përgjigjem nëse më lejon të përgjigjem gritës. Në ndjesën që ke. Bëri, jo, mos u përgjigjem do të pyetjen pastaj. Po jo, më një sekond, o Roberti, po është pasjellshme kjo që po bën. O tani tani Grida më bëri 5 pyetje. Ti bilancin e ke? Ti përgjigjem ti thua s'dua. Ti bilancin, ai bilancin e ka si ka fituar zgjidhjet e zonë. Po si ka fituar me ka fituar me 6 ajo më bëri 5 pyetje. Se vota diferencë. Ajo më bëri 5 pyetje dhe ti thua mos u përgjigj. Në rregull, në hierarkinë e gjërave të problematike. Po bëri 5 pyetje më që do të përgjigjesh. Po aktualiteti është ky. Dhe unë do të bëj një pyetje tjetër. Do ta bësh se s'bën edhe ta patjetër, po kjo nuk do të thotë që zyra. Ne duhet ta mbyllim me idenë që bilanci është pozitiv. Ajo shkolla në Astir është për mend. Po më lër more ta shpjegoj. Ajo është histori tjetër, pyetja më bëre more 5 pyetje. Tire në moment tjetër se nuk mund ta bësh. Pse nuk mund ta pyesh për shkollën në Astir kur e kam këtu? Do bëre 5 pyetje. Dakor. Unë po i përgjigjem këtyre dhe jam i hapur, unë vjen deri nesër. Dakor. Unë invalid që invalidem edhe derisa të shpejt. Kështu që në këtë fazë nuk është se kam në ngut. Pyetjet me radhë. E keni vënë re larg qoftë. Uroj, po secili ti ka ndodhi fatkeqësi, ka qenë sharr. Keni vënë re që ka shtëpi brenda në Varreza? Tani një gjyqtar i asaj politikës së vjetër, nga ata që bëhen kryetar partie në Lezhë, gjyqtar ka dhënë mas sigurie në Varrez. Pra ne nuk e prishim dot që të hapim parcelën, ndërkohë ai ka ndërtuar në Varrez. Pyetja normale, një njeri që na shpjegon. Tani do të thuash Astirin, mos shko fare tek ai kryetari i Lezhës, gjyqtari që e keni goditur ose jo? Është në gjykatë, ose kanë goditur në ngradë, ka shpallë dikush tjetër atë. Unë të kisha takat, kisha shpallë në ngradë atë tjetër, po ata që i caktojnë këto punë. Çështesh mos të shpallin ty në ngradë tani me këto korrupsione. Mos e vrit me një farës, unë nuk vuj nga. Jo, nuk e vras mend, vetëm do të pyes, pse e vras mend? Unë nuk vuj nga manie, nga manie persekutime. Tani vetëm ju shikoj edhe shpresoj mos vriteni me njëri tjetrin. Nuk vuaj nga manie persekutime të fare. Ajo që jam duke thënë është që si ky rast i Varrezave, po pse s'e keni vënë re për shkakun që ke gjithë që. Po jam po ta shpjegoj jemi në gjyq po të them. Jeni në gjyq, është një lot me 4 shkolla. Dhe duhet të shirohet dhe një pronë. Pa, si ishim në gjyq kur ishim këtu në Top Story? Si ishim gjyq për dy lotet e tjera. Tani u shtun gjyqet juve? Mori janë 4 vende se janë gjitha shkollat në një, nuk janë gradacel. Po atëherë kur më thonë që do bëhet, nuk e dije këtë? Lajmi i mirë që kam, po që kemi fitu, dhe që tani po i fillojmë të 8 garat. Dhe ditët të them këtë, kam premtuar që do ta mbyll të punë brenda mandatit. Nuk po bëj ekspres, brenda nuk po bëj 4 vjet një shkollë në Astir. Sa banorë kemi? 100 e cami? Janë 8 shkolla. Oj dashur, tashi
se kjo lidhet me një parti që e menaxhon dhe Kasharin dhe Pastirin, që nuk la asnjë tokë për shkollë. Dhe që unë do t'i ftoj ka komuna Kashar. Po pastaj 10 vitesh. Si, po trashëguam ato komunë. Deri 10 vite mbrapa e menaxhon po partia. Do t'ia vësh, jo, por jo, por nuk la asnjë vend për shkollë, po të them edhe një herë. Dhe ajo që jam duke të treguar është gjyqi, me që i duam sipas drejtësisë dhe me që ne respektojmë drejtësinë, nuk e metot leja nëse dikush ka legalizuar një rraqë aty. Një rraqje, se këtë kishin problem dhe kësa mi u shëbër. Ajo parti, i kështë bërë një bankë. Kjo lëvizja po popullsisë të vijë aty, po, të kthehet në votusin tonë, sepse sistemin e adresave ja bëre ti. More, po prandaj po ja bëjmë shkollat, po bëmë edhe sa mi unë. Dhe sistemin administratorve të palateve ja vure ti. Dhe sistemin e shumë elemente tjerë i ke bërti dhe informacion dhe patronazhistët të javut ju. O, absolutisht. Tani dorit pisë se qa bët ju pas e partia i laqa ata njerët virin tjetonin aty. Kanë vasin kërë gjëja me mirë që kemi kopju nga Amerika me qëra fjallit. Por shkollën nuk ja bëni dot. A ju i solli ata njerës, ju i morët ato adresa, i patronazhuat, por shkollën nuk ja bët dot. Sa po the që ata 100 qapaqullet që vinë poshtë bashkisë me bluzën për babi në këtë zbën dot asi shkollë. Po pra, dhe tre ke shumë të drejtë, mo, dhe ke shumë të drejtë. Tre mandate, pra, dhe më thua prapa ju partia. Ky që bëri 40 duhet bënda... Që bëri votusit e tu. Ky që të bëri 40... Sepse ti ja more adresat dhe ajo partia se kishte. Ky që bëri 40 shkolla, ke drejtë duhet bëj 21. Unë jam më i mërzitur se ti. 400 më. Unë jam më i... Jo, 400 më se... Po 400 më, por sa tjetë nevoja duhet bësh? Kemi tashmë, kemi bërë 101 kopshe të qerë. Ti ke shumë të drejtë, se kur thua, ky tipi që bëri 40 duhet bëj 41. Unë jam më i mërzitur se ty. Unë tham duhet kemi bërë 51. Dhe kur ta mbaroj këtë mandat do jem 51, por që të mos vi këtu dhe të pyetem prap të bëj prokuror dhe gjyqtar, do t'i bëj me letra. Pra brenda mandatit thua tani? Po, tani brenda mandatit do bëj kopshin botanik, fundin e bulevardit të ri. Kopshi botanik të kujtoj është akoma në gjyq, se grup seksioni i partisë ke shkencat e natyrës nuk e lëshoi kur u dha VKM-ja ta bëj bashkia, siç bëri kopshin zoologjik. Tani që un mos të vi më këtu, po. Ose të vi për gjëra më të bukura se këto që folim sot, më duhet të bëj letrat, se për to letrat propozoj. Si sipas asnjë faj ti dhe kanë vetëm ata. Jo Marion, do të bëj ato më pas, mos e diskuto fare, mos e bëra shkolla të kombinat. Ne kemi bërë 4 shkolla në 5, ajo se diskutoj fare. Ata tek jo vetëm në Astir, jo, se s'kam. Do bëjmë edhe akademia policisë në shkollë. Mund shtohen ndërtimet me 8 fishja çmimet. Pse bën një butaforikë? Se nuk mund shtohen 8 milionë. Po bën. Po të njëjtën gjë për butafori, po po. Tirana ka 265.000 adresë. Pra për një shkollë diskutojmë, apo 8 shkolla që nga që do bëhen tani, brenda 5 muajve, kaluan do bëhen brenda 4 viteve. Sigur ta them vetëm këtë si ilustrim, se ky është problemi që ka Tirana, se ka shumë tjera. Më më gjithë ta them. I ke thon ujë 24 orë? Do hapet me bankën, do hapet disa me pnutin. Është enti rregullatori i ujit që nuk e ke 24 orë? Është 20, po. Jo, është 16. Nuk është 20. Patjetër më në Zalbastar 16 është. Po pra, do ti ta vendosësh ku do ti atë. Jo, jo, jo. Po imo do ti do marrësh mesatarin më zonë, si mund të marrësh ti 16 pra nxjerrë një rregullator se në fshatin më të lartë. Se ma bëre si mesatari OPSH-s. Se duhet o zonj. Po ti për kritika, njofun një fshat që quhet Vakumone, që ka vetëm 15 familje, por kushton 4 milionë euro rrugë atje. Tani unë do mbaroj një herë me këto tastirit, se ka më shumë dendësi. Në Vakumone ne do t'i paguim transportin nxënësve. Sepse të bësh shkollë për 15 veta, nuk ka dhe 15 familje. Jo, po flas për ujin, shkolla në Vakumon, po dhe uji, po pse si mendon që zana e malit e çon ujin në do ta çojmë. Uji shkon me tuba, 18 mesatare, 24 nuk është. Po tani, me që ma do të mirën dhe ti nuk do që unë të kem probleme, unë do t'i bëj letrat. Dhe kur bëhet letrat e buxhetit, thotë, cili është Leverdia, sepse ne zbuluam me fshatin në 5, Elvisin edhe me Iliro Xhollën, dy super çuna bamirës që menaxhojnë gjithë tëndim për tërmetin dhe ne tham, po prit më vëlla. Po t'ja bëjmë në shkollën, e di që ka një fshat që quhet Gjysulkonj. Gjysulkonj vetë emri i fshatit të tmerron. Gjysulkonj. Pra Gjysulk. Sepse është vërtet te vendi i ujëve. Sigurisht në kohën e karavaneve të vjetra atje kalonte karavani. Po në kohën e xhadës dhe të asfaltit, xhadi dhe asfalti kalon në qytet. Tani ç'a ndodh? Ne bëjmë një llogari, t'ja bëjmë në shkollën këtu, më fal. Nuk. Një sekond, ta bëjmë. Ne kemi shikuar rrotën me to fizibilitet e rion tash. Po një më çfarë fizibilitet, kjo është common sense, kjo është një gjë. Ka common sense është studim, no, dakord, atje nuk mund të shfizikoj për shkollë. Jo, nuk është fizik, nuk është fizibilitet. Po na stir është tani. Më dëgjoj, more, më dëgjoj. Thash, më ka ikur këtu tëmthë, jo ky, këtë e kam rregull. Dhe ajo është common sense. Kjo është rregull sa përsërit vetëm atë që do ti. Je ke plotësisht rregull. Kjo tregon që jam shumë i qartë me gjërat që sa mund të jem rregull dhe me audiencën dhe me ty. Po je pra, ti e bëre. Që kemi një normalitet balancë, më kupton? Si jam i sigurt që ta audienca thotë për lëre dreqin të flas tani ta thotë. Nuk jam i sigurt për këtë. Të garantoj për këtë. Po jo më çfarë, më thon. Garantoj për. Bëje thotë në një gjë. Sepse jo, njerëz. Se po thot vetëm çfarë do vet. Nuk duan më e dëgjoj, o ta them tani si shok, si vllaz, si mi më thuj çfarë dush. Ky grupi njerëzve që ne mendojmë që njerëzit duan vetëm zi, nuk ekziston. Kjo është vetëm sëra jonë, që në ka rënë rën fatisia të mërën. Pra. Shumica njerëz dhe thonë, lere mërë të flasi se këtë kemi votuar të nga shpigoj. Pa.
dhe i tham, nuk është punë lekësh, se njësoj kushton dhe shtëpia në Pezë edhe në Gjysu Lkonjë. Diferenca është po e bërë shtëpinë në Gjysu Lkonjë, ti praktikisht ke dënuar dhe një gjeneratë tjetër fëmijësh të rinë në Majt Malit. Dhe ti duke marrë vendime të tipit, e janë i mërë të transformojmë në Pezë me shtëpi, shkolni ke shkollat e reja të Pezës, ke qendra shëndetësore, pra është për të prerë një zinxhir varfërie që vazhdon nga strukturë. Do të marrësh një kohë të shkurtër dhe të thuash këto në 2-3 fjalë. Kemi fituar të gjitha gjyqet dhe do fillojnë shkollat e mbetura siç kemi bërë katër shkolla në Pezë, siç bëm shkollën e re Bedrilla Gami në Vaqar, siç do hapim tani me ambasadorin e Bashkimit Evropian Xhezmi Dellin dhe Minduraku, siç bëm shkollën e gjuhëve tuaja, pra kemi punuar kudo. Këtë drejt, ai që bën 40 duhet bëjë 41, unë them duhet bëj 51. Por duhet i bëjmë dhe me letra, sepse siç e pat dhe vet, harrohen punët e mira, po një ditë ta kesh hallin, ne të vëmë shqelmin në fyt. Mos ma vini shqelmin në fyt, do bëj dhe letrat, do bëj edhe punën. Letrat e fundit. Dhe letrat flas fitojmë gjykat. Ka një akuzë direkte ndaj jush, artikuluar nga ish zëvendëskryeministri i partisë suaj, që ju konsideron pronar faktik të inceneratorit të Tiranës. Jeni thirrur ndonjëherë në SPAK për këtë çështje e para? Nuk jam thirrur. Ja me radhë. Nuk jam thirrur asnjëherë në SPAK. Do shkoj në SPAK kurdo që thirren dhe për çfarë do çështje, se nuk është Gestapo, është institucion i shtetit ton, i vendit ton, i kombit ton dhe janë shqiptar, të cilët 8-5 ose 8-12 varësi të intensitetit, ata bëjnë atë punë, unë bëj këtë punë. Kur kam unë nevojë për shkresa, për shpjegime, komunikoj me ta dhe në përgjigjen, kur kanë ata nevojë komunikoj unë. Dhe ku ka padrejtësi duhet ta hetojnë. Pra nuk jam thirrur dhe do shkoj sa herë që thirrem. Dhe kjo historia që kush futet në SPAK trajtohet si Wall of Shame, se i muri i turpit. Se kur dëgjon për shembull që shkon Ben Gjata, në detyrim paraqitje dhe gjithë gazetarët kanë bërë fajtor, një njeri që ka hapur barkun e të gjithëve dhe po na hapin barkun do na ka treguar tani sikur ka bërë një faj që i paraqitet drejtësisë, po zbaton vendimin e gjykatës. Të gjykohet, të hetohet, të vendosi. Dhe pastaj, pra, kjo historia që ne linçojmë çdo njeri që shkon në SPAK, nuk është e dhura. A, e mori rrugën e drejtë. Po jo, më ne kemi pasi pafundësi procedurash. Deri tani kanë qelluar tregullta. Kjo po hetohet. Ta shohim më radhë. Okej, vjen ka tjetër? Ka të më pyesësh pastaj, të më pyesësh për një njerëz që i ka ikë drejtësisë. Që i ka ikë drejtësisë. Kjo është pastaj me i fyjë njëri tjetër inteligjencë. Një njerëz i ikën drejtësisë, thon pse po bashkëpunon ti. Po kjo pra është diferenca mes njerëzve që sikin. Me sjezve që zgënjejnë, me sjezve që kërkojnë djesë, kur kërkojnë djesë nuk ka gabim, me sjezve që s'kanë bërë faje me qëllim, por që janë në qindra mira procese dhe po hetohen dhe bashkëpunojnë, kjo është diferencë shumë e madhe. Unë jam këtu, s'kam ikë. Mendohet që ka një stok prej 55.000 apartamentesh të pashitur në Tiranë, ndërkohë që ju thoni popullsia e saj shtohet me 20.000 në vit. 20.000 persona. Persona. Mendoni se stoku është i mjaft për këtë gjë, apo ka probleme të tjera në industrinë e ndërtimit? Kjo më e para punës kemi rezulton e pavërtet. E dyta, edhe nëse është vërtet unë jam agent imobiliar. Kjo do të thotë, nëse dikush do dhe të presi që të presi verën që të vinë italianët ta blejnë çik më shumë, këto janë vendime që jemi mirë private secili, pra jemi jetojmë në kapitalizëm. Ka një treg lir. Unë jetoj akoma ku jetoja para se të merresha me politikë. Po ta them edhe një herë. Jetoj para se të merresha me politikë, te i njëjti vend, që kur kam qenë i pamartuar edhe sa ishim njohur majorin. Kështu që për sa kohë që unë vetë s'kam bërë asnjë shkelje, nuk i them dot Berti, o Berto, po shite o burra të stutash, kur ti kem fundi, kur ti tregu gjë. Pra, unë jetoj po akoma ku kam para se sa politik, para se media, po tani nuk kaloj dot në rrugë sa aq shumë, është e pamundur të tezë. Po ti et kjo e vërtet. Nga densiteti ndërtimeve, nga rrugët që kushtohen. Një sekond, një të lutem. Nga parqet që mungojnë, etj, etj, kjo është planifikimi pra. Se parku liçeni i Tiranës. Planifikimi se mesi i Tiranës është vetëm beton. Parku Rinia me babin Argitit të Zenës ishte gjithë kjo. Do të thotë që më tha një Parku Rinia sot është shiruar nga Edi Rama, jo Lana, është shiruar nga Edi Rama. Parku liçeni. Vështym vzhavor. Është shiruar nga ne. Shko që njerëzit kanë këtu fantazi pa fund, po që si që të regove dhe vetë. Fantazi, më e bukur se, bilim tha, jemi bërë si dalë në dyshet, duan bëjmë fole se, tani bështim zhavon. Po mi më që se ke parë, i ke parë dalë në dyshet, ishe Veronë, se ti e pas ke parë, se kam parë po më dalë në dyshet. Me që një pytje të fundit, tani, ja ta mërë këtë dhja. Nuk kam asin, dhe sot, këtë vërtetuar, këtë vërtetuar, sot ishe takim me agjencit imobiliare. Dhe i thashu, më që gjithë topem që këndurë, ka qenë nga vitet më të mira. Tashi, ne po themi pse i varen këmbët kalorësit, ku kalorësit vetë thotë duhet më të varen këmbët. Okay, unë jam në imobiliar, më lejo me këtë. Pra kjo histori është pa më një politikë. Ma kam asë konvertit lutëm. Ka tre shkallë politike, morale dhe penale, që nuk është rasti i drejtorëve tuaj. Ju folët pak më parë për erën në sa rasë. Ky acari artik që po fryt në bashki, ndjetë që ju ka cënuar juve? Okej.
Këtë nuk e dua tani Erion, por mbledhi bashkë me ato të Bertit, se besoj është pyetje për mes. Unë kam pyetje, do ta thelloj pak pyetjen. Janë tre drejtorë që janë të arrestuar, disa të tjerë janë detyrim paraqitje, 7 drejtorë të rëndësishëm të bashkisë. Në reflektimin tuaj ju thatë i kërkoni ndjesë qytetarëve, keni një reflektim për mënyrën se si do të bëni procedurat e tjera e tjera. Pyetja ime është, ju gjatë këtij reflektimi që keni pasur, ju ka shkuar ndonjëherë në mend dorëheqja? Asnjëherë. Sepse të vazhdoj pyetjen, sepse janë dënuar, SPAK-u ka dënuar ish ministra, të cilët nuk kanë firmosur në një gjë, por kanë qenë përgjegjës për kanabizimin e Shqipërisë, ta them, pa firmosur diku që kanabizohet Shqipëria. Sfari si gjykoj fare, edhe pse shumë prej këtyre i kam pas koleg, çka ka vendosur gjykata, se ne nuk e bëjmë këtë sport. Sigurisht. Pra ke gjithë mbrëmje që do të më futesh në një sport që unë nuk e luaj. Të komentoj gjykatën, të bëjmë prokuror, të bëjmë inkuizitor, të bëjmë sigurim. Do të flasim katër sporte që unë si luaj. Pyetje politike, më thënë dorëheqja. E para, e dyta, të jap dorëheqje. Sidomos, jo vetëm për pasionin që kam për këtë punë, jo vetëm për një faj që se kam bërë, të kem hedhur firmën për përfitim personal apo një poshtërsi të kësaj natyre. Por sidomos kur shoh Ilir Metën, Margitën aty dhe me ata 100 çapaçul atje, në asnjë mënyrë. Se dorëheqja është një gest për një njerëz që ka bërë një gabim dhe që s'di as të reflektoj as kërkoj ndjesë. Për një njerëz që ka bërë 1000 punë dhe ndoshta në 1000 punë me kaq shumë njerëz dhe me kaq shumë procedura, ka diçka që po hetohet që ende nuk dinë si. Ka një standard, Sander Leshe për shkak të dhënë dorëheqjen kur ishte ministri i Brendshëm. Një sekond. Sepse një policë atje bëri atë që bëri, por nuk e bëri ai vet, po i dha dorëheqjen. Pra, standardi ekziston në këtë majorancë. Një sekond. Ministrat janë të emëruar. Kryetari i bashkisë është i zgjedhur. Unë nuk i them dot 160.000 vetave, shikoj, me këto portale që s'kan marrë ndërtimi, po më vën gjoba, ata lejnë këtë punë, edhe shkoj ngopemi me gjumë të shoh çka do të çunin tim, sepse kjo është e papërgjeshme. Dhe po them, këto që Grida me drejt thot mos e bëj shumë propagandë, po është fakt. Tirana u zgjodh kryeqytet evropian i rinisë. Tirana u zgjodh kryeqytet evropian i sportit dhe votuan 47 ministra të jashtëm, Tirana të jetë kryeqyteti mesdhetar i kulturës. Sot i dil në sheshe në rrugë dhe shikon që hapje që ka pak ky vend, se kemi qenë Pyongyangu i Evropës, pra kemi qenë Korea e Veriut e Evropës. Sot kemi standard komplet tjetër, një qytet kozmopolitan, qytet të pastër, të gjithë morë të gjitha. Unë po them që ky kryeminist, kjo qeveri, me reformën turizëm, me reformën drejtësi, se po s'pate besim këtë drejtësi, për çfarë do investosh në turizëm këtu? Në ekonomi, me rritjen e pagës minimale, me rritjen e pagës mesatare, është një potpuri, patjetër më kur merresh në një kantier. Mirë. Taj Mahal, disi është ndërtuar Taj Mahal. Ja e ta them. Përtej çdo limiti të emisionit të Taj Mahal u ndërtua nga një princ. Të falenderoj që ishe varrezën për princeshën e vet. U morë shumë ndërtesën haroj atë. Të falenderoj që ishe sot me ne, Zotëvendia Rion Lenci. Jam. Falenderoj unë, unë do të jap paint nesër, jam gati për betejë. Sigurisht. Uroj nga pipa njerëzore me shëndet, jesh sa më mirë. Gjithsesi, qëndron që e vlerësoj që ke ardhur pas ndërhyrjes tënde, shpresoj sa më të lehtë. Pa diskutim, unë të kam thënë çfarë do bësh kur të rritesh, kur ke qenë këtu. Tani do të them çfarë do bësh pas këtij mandati se nuk lejohet më të kandidosh apo do më thuash kur të vish prapë. Jo, pas. Se deri tani ke bërë vetëm një propagandë. Unë duhet rri se ne jemi më të mirë se ata, por nuk më keni thënë që në asnjë moment që jemi më të mirë. Do mbyllë këto shkolla që the, Kopshin Botanik, fundin e Bulevardit 3. Pastaj çfarë do bësh? Ndaruar Unaza, do bëjmë qendrën e panajireve. Okej. Do jetë rritur vlera e pronës Tiranë 5 fish nga çaj gjetëm. Pastaj do lë një qytet më të pastër, më të pasur. Se për ato do të pyes prap. Do ke mundësi ti them. Se kam nevojë do ta ballafaqoj. Do ke mundësi ti them të paktën çunit tim që nuk jam perfekt, mund të kem bërë un ato gabimet e vogla. Kryetari i bashkisë e ka noteri. Në një vend në të cilin paga mesatare është 600-700. Dashu, po, dhe në një vend që ka 2 milionë emigrantë që sjellin para, patjetër. Edhe në njerëz, edhe në një ekonomi. Premitancat kanë rënë prej kohësh, por ky është një diskutim që do rahante shumë. Edhe në një ekonomi, më po kanë sjellë ndërvitje. Nuk do pranosh që ka para të zezë në Tiranë? Po nuk e ka mund më këtë detyrë. Jo, tjetër gjë. Është thua, a ecin njerëzit me shpejtësi? Parkingjet i bën policia bashkiake. Jo, nuk të pyeta për këtë. Shpejtësinë ka policia sa ka njerëz. Para e zezë. Kur vjen dhe kërkon leje më të tjera ndërtimi, ka nevojë bashkia të riplanifikojë në mënyrë të tillë që qyteti të jetë më i jetueshëm dhe këta mos pastrojnë para. Si ky është diskutimi. Lejet e ndërtimit i bën kompani me emër dhe me mbiemër. Po. Lekët i paguajnë në bank, pra janë nuk vjen më si natko që gjeta unë që shkoni me çanta. I paguajnë në bank, pra institucioni pastrimit të parave. DEA, FBI-a, të gjitha organizat ka mundësi. Po pse nuk ka parat zeza? Pra banka botërore ka gabim, do të thonë që thotë që parat pastrohen në Shqipëri në ndërtim. Në Londër nuk ka parat zeza.
Patjetër që ka. Ka. Po Parisa. Po ka dhe politikanë që pranojnë këtë, po ka dhe politikanë që mbajnë qendrim mbi këtë, po ka dhe politikanë që i vënë kufirin këtyre lloj ndërtimeve. Po Parisa. Nuk e di. Nuk e kam studiuar gjendjen e Francës. Diferenca ja kush është diferenca. Gjithandej më ka kriminalitet, ndoshta vetëm i fshat ku kanë ngel dy veta. Po gjithandej po patet një grup madh njerëzish, ka njerëz që përpiqen të përfitojnë. Po që kemi krimin më të ulët, sa i prek njerëzit. Që nuk vjedhen njerëzit në rrugë, nuk dhunohen në rrugë, si shumë qytete europiane që e kanë problem. Ajo që jam duke të thënë është, nëse kjo parti mbron njerëj, qofshim të mallkuar edhe kur mos dalshim më në publik. Po në qoftë se kush akuzohet, dorëzohet, e ka policia, e lëshon qeveria. Faleminderit Erion Veliaj, nuk rrezikoj të humb asnjë sekond që ti të bësh retorikën e fushatës nga fillimi. Ishte kënaqësi që të kishim sonte në studio. Patyshim, mua m'pëlqen shumë që megjithëse ju i largoheni periudhës komunizmit, më pëlqen ajo kur thoni partia dhe populli janë mishë thua dhe partia socialiste nuk ka absolutisht përveç se një kohezion organik dhe s'ka asnjë intrig në të cilin asnjëri nga partia socialiste nuk kontribon përveç se për paqen, harmoninë dhe asnjë luftë të brendshme pas kaq viteve. Nëse 10 vjeç kura komunizmi. Patjetër më vlen ajo batuta një bie mirë ngrin, as diskutohet fare. Okay. Ne si parti vetëm do forcohemi. Se të paku kemi cipë dhe kemi ndërgjegje dhe nuk kemi dy standarde. Një gjë me një çik, ngacmim për partinë tonë. Guximi i madh. Guximi i madh për atë parti. Natë mirë nga Top Story.